Mirëdita dhe mirë se erdhët në Ma Shqip. Në episodin e radhës kemi zgjedhur një temë të ndjeshme dhe të rëndësishme. Do të flasim për sigurinë në burgje dhe ligjet e të fortëve brenda tyre. Historikisht burgjet janë cilësuar si mina me sahat, pasi në çdo moment mund të shpërthejnë greva, incidente apo dhe më keqja trazira dhe arratisje. Në Shqipërinë tonë nuk kanë qenë të pakta arratisjet, ndërsa trazirat numërohen me gishtat e një dore, pasi të fortët shpesh kanë marrë kontrollin e burgut kundrejt përfitime dhe benefiteve që u jepën në këmbim nga drejtuesit e institucioneve. Në institucionin e vuajtjes së dënimit në gjithë botën, sidomos në Shqipëri, funksionojnë dy ligje. Ai i shkruar nga ligjvënësit dhe ai ligj i të fortëve. Ky i fundit fatkeqësisht shpesh është më i fuqishëm në praktikë se ligji zyrtar. I forti apo kreu një bande kriminale arrin të ndikojnë në jetën brenda burgut me lejen dhe tolerimin e drejtuesve, duke zgjedhur katin ku do të qëndrojë dhomën, shokët e qelisë, duke ndikuar edhe në lejet për sjellje të mirë, përdorim telefoni në qeli, orare të zgjatura të ajrimit, përdorim të palestrës, posedim të alkoolit, që është ndaluar rreptësisht, takime të shpeshta, por edhe takime speciale, madje edhe me persona jashtë rrethit familjar. Siç dohen kohët e fundit që u publikuan disa lajme që vajzat e showbizit shoqëroheshin brenda ambienteve të burgut në takime speciale. Të gjitha këto shpesh ndodhin me miratimin e drejtuesve të institucioneve me qëllim për të mbajtur në qetësi të rrem burgun. Por burgjet në Shqipëri cilësohen edhe si bankomat për drejtorët, pasi përfitojnë para thuajse për çdo shërbim që marrin të burgosurit. Për këtë të fortët bëjnë edhe rolin e sekserit duke caktuar çmimet dhe duke mbledhur parat për drejtuesit. Kohët e fundit në Shqipëri është publikuar edhe një shifër alarmante në burgje. Brenda 6 viteve kanë gjetur vdekjen më shumë se 139 persona për shkaqe të ndryshme, por nuk ka një hetim të mirëfillt për të nxjerrë shkakun e gjithë këtyre vdekjeve. Gjithashtu vetëm pak muaj më parë është ndryshuar edhe drejtori i përgjithshëm i burgjeve duke emëruar në krye të institucionit të vujtjes së dënimit dhe paraburgimit shtetasin Adriatik Kupi, një funksionar i partisë në pushtet, i cili ka mbajtur detyrën e ish-kryetarit njësisë administrative në Petrel, kryetari i Partisë Socialiste në këtë njësi, ka punuar pranë OSHE-s e tjera dhe cilësuar gjithkohën në media si mik i Erion Veliajt, i arrestuar për korrupsion dhe ish zëvendës kryeministres Benida Balluku, e cila gjithashtu është në hetim nga prokuroria. Në fakt është pak kontradikte se të dy bashkëta nuk shkon që sepse dihet armiqësia po them mes tyre dyve, por siç duket Kupi ka gjetë një gjuhë përbashkët për të dy krahët. Por me ardhen e tij në krye të këtij institucioni, thuajse çdo fundjavë kryen kontrollin nëpër burgje të ndryshme dhe publikohen pamje që paraqiten si sukses të madh. Gjetja e disa gozhdave të modifikuara si mjete prerse, por edhe lëndë narkotike të pak ditëve më parë. Kohë më parë janë gjetur edhe armë zjarri, pra këtu ka munguar historikisht përgjegjësia. Sidomos në rastin ku një i burgosur vrau brenda një burgu, të sigurisht lartë një dënuar tjetër me pistolet, dhe deri më tani nuk kemi ndonjë përgjegjësi konkrete përveç sa policëve të shkarkuar. Por të gjithë këto fenomenet për sendet e paligjshme që qarkullojnë në burgje, do të flasim me kolegun Artan Hoxha, një njohës shumë i mirë i botës së të fortëve në burgje dhe jo vetëm. Gjithashtu sot do të publikojmë edhe komentojmë së bashku me Artanin një video ekskluzive ku shfaqen dy emra të njohur të botës së krimit. Njëri prej tyre e sigurt, por tjetri është pak i dyshuar për shkak të imazhit të njëjtë. Duke vestuar brenda qelive me alkool, telefona celular në duar sikur po bëjnë videoklipe apo edhe TikToker. Por ka edhe pamje që të le përshtypje që ka edhe përdorues droge. Artan, mirë se erdhe. Përsëri dhe faleminderit që gjete kohën. Përshëndetje Flamua, faleminderit për ftesën dhe suksese, sepse shoh që nga java në javë podcasti jot e ka rritur shikueshmërinë, e ka rritur dhe audiencën si në kontinentin ku ti jeton tashmë, ashtu dhe në kontinentin e vjetër në Europë dhe në vendet tona si Shqipëri ashtu dhe në Kosovë. Tani faleminderit për fjalët e mira, po duke prezantuar njerëz dhe duke ftuar njerëz me mend në mesin tyre dhe ty në fakt është rrit shikueshmëria, kështu që faleminderit edhe për kohën që gjen. Por ajo që do pak a shumë e dëgjove një përmbledhje nga ana ime të sistemit burgjeve, po ajo që i ra më shumë në sy që është e vërteta, vetëm pak ditë më parë, gjendja, po themi, e rënduar emocionale dhe fizike ish presidentit Ilir Meta, që është komentuar jashtëzakonisht shumë në media në Shqipëri, në lidhje me atë, po themi, atë pamje të dërmuar që dukej, se nuk po hyj aspektit që
a duhet të hiqet kafazi apo nuk duhet të hiqet kafazi, sepse është një debat i kotë, mendoj që tani u kujtuan për kafazin kur janë persona që i njohin brenda në burg. Ka gjithë këto vite nuk është kujtu njeri. Apo dhe për rastin kur ishin kanxhellat, mos harrojmë se vetëm pak vite më parë u ndryshuan, u kthyn nga kanxhella në xham. Po çfarë mendon? Janë disa salla janë me kanxhella akoma. Shumë tani. Shiko, sigurisht që kjo bën një çështje debati dhe unë mendoj që shumë mirë që u krya ky debat. Më vjen pak inat kjo pjesa që pse debati krijohet vetëm kur aty ne shohim politikanët dhe njerëzit më të fuqishëm këtij vendi dhe kjo gjë nuk është bërë për rastet kur aty janë qytetarët, sepse të njëjtin problem prej kaq vitesh aty e kanë qytetarët, por me sa duket duhet të shkojë një politikan në nivelit të lartë që të kujtohen pastaj edhe për të drejtat e të paraburgosurve, të drejtat e atyre që të pandehurve që prezumohen të pafajshëm derisa ndaj tyre të ketë një vendim formës prerë nga gjykata e apelit. Dhe imagjino sa kanë vuajtur qytetarët e thjesht duke qëndruar në kafaze apo duke qëndruar në kanxhella pra me hekur dhe tani në kafaze dhe sa pamundësi. Vetëm në gjykatën e krimeve të rënda është me xham dhe gjykatën e Tiranës. Të gjitha rrethet janë me kafaz hekuri. Shiko, dhe në gjykatë dhe aty salla 1 ajo që shohim ne ku ishte Ilir Meta apo Erion Velie apo Ilir Beqe, ajo është salla 1 e gjykatës. Tani njohim se ti e ke parasysh, njohim nga halli domethënë. E njohim nga brenda, nuk vim te dera. Po. Dhe e njohim nga brenda, kam të mirë tani që hyj brenda, nuk ngelem te gardi dhe për të hyrë brenda janë 2 skaner. Ke parasysh, është i vetmi, unë nuk kam parë një gjykatë tjetër. Jo më larg se para 10 ditësh isha në Kosovë, në Prishtinë dhe pash me vëmendje edhe aty si funksiononte, por nuk e kishim modelin që kemi ne, se ne kemi kopjuar modelin italian. Madje kemi kopjuar maxi procesin kundër mafjes italiane. Në Kosovë marrin në duar të lidhur i sjellin sallë ku janë të gjithë. Siç ka qenë në Shqipëri, ti e mba mend, gjykata e vjetër nuk ka pas fare kufizim, madje nuk ka pas as kanxhella. Distanca madje mbaj mend që rrinin të burgosurit me prokurorin, ose me gjykatën ishte shumë e vogël. Madje më kujtohet një proces i banave të Vlorës, mbas 27-s ato gjykoheshin në Tiranë, dhe në një moment Kakami apo Alfred Nebiu nxehet me heq kpucën, po ke parasysh Kakami do të ishte një gati 2 metra, kpuca do të ishte ku diun 50 ose mos e më madhe, dhe i gjuan me kpucë prokurorit. Prokurori ishte i ndjeri Xhavat Hana. Ai u shmang dhe kpuca godet xhamin. Ajo salla ishte në katin e 4, po e mba mend, te gjykata e Tiranës, pra gjykata e vjetër, dhe thyet xhami dhe fati i madh që poshtë në hallin e gjykatës, pra është ajo mbulesa, pra prej betoni, që ajo shpëtoi njerëzit se do binte xhami në kohë. Pra, sigurisht ne nuk kemi në ato kushte, por politikanët tanë që kanë firmosur dhe kanë miratuar tenderat për të ndërtuar ky sistem gjyqësor që kemi ne, pra këto ambiente, tani mos bëjnë sikur se din, vetë kanë firmosur. Aty kanë qenë. Do ta mendonin që i ditë se ata kanë menduar që s'do vinë kurrë aty. Po ja si e solli çarkun, dhe ata erdhën aty. Dhe sot tash duhet 2 skanera të hysh nga dera, nga gardi i jashtëm. As në Rinas nuk është kështu. Pra aty është brenda gjykatë, nuk po them te spaku, po te gjykata. Dhe ndërkohë ti kur hyn në gjykatë, kur je çamatosur aty nga gjitha gjë, ti kanë hequr gjitha, përveç lidhseve të kpucëve dhe rripit pantallonave, gjë që ta bëjnë në burg, domethënë. Ti aty ndeshesh dhe me bodyguardët e prokurorit dhe gjyqtarëve, se kuptoj që do të kesh bodyguard atje, se kush do të dëmtoj ty. Megjithatë, ne zgjodhëm sistemin italian dhe nëse kujton te maxi procesi, pra u ndërtua një gjykat bunker vetëm për 439 anëtarët e mafjas. Dhe me bukura kafazi i xhamt, pra me xham të blinduar, nuk u ndërtua as për Totorinën, Totorina ka qenë s'ka qenë as kafazin me hekura. Pra, ai s'ka qenë as në xham. Xhami u krijua për të mbrojtur dëshmitarin e drejtësisë, pra bashkëpunëtorin apo të penduarin, i cili ishte Tomaso Busheta. Pra, kafazi i xhamt u bë që Tomaso Busheta të mbrojë edhe nga avokatët, edhe nga familjarët, në një tentativë që mund të qellonin ta vrisin aty brenda, por edhe nga të pandehurët e tjerë që gjithkohën e sulmonin e bënin. Dhe ne në fillim bëm këto kafazet prej hekuri dhe me kalimin e kohës shkojmë tek këto kafazet tashmë me xham të blinduar. Dhe po e pe se tani kujtohen që xhami aty është 8 cm i trash. Problemi
që shofu, shiko, kjo është salla 1, se kam përshtypjen unë s'kam hyrë tani mbas rekonstruksionit te salla 2 dhe 3, dhe nuk e di se atje ka qenë me hekura. Nuk e di a ka vendosur. Salla 2 dhe 3 që kanë qenë me hekura, që është vërteta. Nuk e di a kanë ndryshuar. Deri para disa muajsh. Nuk kam hyrë kohët e fundit sepse nga 3 procese që i ndiqja unë nga këto të krimit organizuar, gjykata, trupi gjykues mori vendim që unë mos isha në sallë, pasi mund më thërrisi si dëshmitar dhe kisha informacione që si mbas tyre ndikoja tek procesi, kështu që më nxorën për jashtë dhe s'kisha mundësi, dhe nuk i kam parë këto muajt e fundit, sallën 2 dhe 3. Po sallën 1 e kam parë sepse aty zhvillojmë seanca çdo javë dhe shiko kush është problemi aty Flamon. Problemi është që në çështjet që kanë të bëjnë me dosje voluminoze, aty ka një shqetësim të madh sepse personat që qëndrojnë brenda kafas, pra të pandeurit, nuk dëgjojnë mirë se çfarë thuhet nga salla, sepse trupi gjykues nuk ka mikrofon. Jo, nuk ka mikrofon. Ka audio se regjistrohet, por nuk ka mikrofon. Pra mikrofon kanë avokatët, kanë prokurorët. Por nuk ka trupi gjykues. E para, e dyta, ai ambienti ku rrin për shkak të hermetizimit të xhamit, që është aty, ata i dëgjojnë të sfumuara fjalët që thuan, dhe ka raste kur ai duhet të konsultohet me avokatin dhe ka të pamundur të konsultohet me avokatin. Madje ka raste kur i pandeuri flet pa konsultuar me avokatin dhe dëmton veten. Po tani, pse tani u kujtuan për këto kafazat ne? E pra tani u kujtuan se përse vajtëm të mëdhenj, pra se me popullin si bëj vend njeriu. Po si duka imazhi i Ilir Metës në fakt. Sepse të gjithë njerëzit zgënjyen, sepse unë bëra një koment, them drejtën, e thash që ore jeni po të njëjtët njerëz që kërkoni ta arrestonit këtë dikur, dhe tani jeni po të njëjtët njerëz që kërkoni po të lirohet që nga dërmuar. Plus edhe kur bëjnë krahasimin me Monika Kryemadhin, e cila dihet që tani është bë me gjithë ato modelet e modelimit e botoksave, ku e di unë se çfarë, e normalisht stononte shumë imazhi. Shiko, unë për shkak edhe të rrethanave, këto muajt e fundit, po nga janari, kam hyrë gati çdo javë në burgu 313 kur Zoti Meta, dhe madje në regjimin kur i Zoti Meta. Zoti Meta është në zonën B të burgu 313. Ai qëndron në fakt në kushte, në krahasuar me gjithë të tjerët, në kushte ekstreme. Dhe ajo që më ka bërë habi është fakti që Zoti Meta kërkoi vetë të qëndronte në burgun 313. Dihet që burgu 313 është burgu me kushtet më të rrepta në krahasim me gjithë burgjet e tjera. Pra, ata që janë në burgun e Durrësit, në burg janë, po kanë mundësi shumë të mëdha, kanë liri shumë të mëdha. Ata që janë në burgun e Fierit, po ashtu në burg janë, por mundësitë që ata kanë aty janë shumë të mëdha dhe tolerimi që u bëhet është më i madh. Në burgun 313, meqense është ngjitur me spakun, dhe këta janë personazhe që kanë bërë direkt me spakun dhe janë në survejim dhe gjatë kohës janë në burg, prandaj është mbajtur ky qendrim. Full dhe faktin tjetër që aty ka dhe motive të tjera shtese, që motive politike, dhe të njëjtët njerëz që kërkuan kur arrestuan Meta u kënaqën, që aty ishte problemi i madh. Unë mendoj që Meta, pavarësisht se çfarë perceptimi i ka publiku, çfarë përfaqëson, për çfarë është akuzuar, ka qenë pushtetari që ka patur pozitat më të larta në shtetin shqiptar, është i vetmi. Pra ka qenë president, kryetar kuvendit, kryeminist. Dhe duke patur parasysh këtë gjë, ti nuk po arreston thjesht qytetarin Ilir Meta, po duhet të kesh dhe këto tavrat e tjerë se ka të bëjnë respekt në shtetin. Tjetra, Ilir Meta nuk është një njerëz që ishte shmangur drejtësisë. Pra mund ta thrisë zyrë, të hidhje prangat edhe mbaronte historia. Por ajo gjë që i ndodhi në atë rast vazhdoi dhe më tej. Tani, kthehemi te imazhi që u dha, në fakt, u nis me idenë që janë jemi transparent dhe po e nxjerrim në kamerë. Po ti e di shumë mirë që ai 5 minutë apo 10 minutë para se të fillojë seanca, më shumë u shërben mediave që të përcjellin këtë imazh dhe Mileti të kënaqet, mirë ja bën qenet, ai që ka bërë kështu, ai na i ka bërë gjitha. Pra ai zullumçari, në fakt ai s'është dënuar, aty është akoma është i pafajshëm. Dhe në vend që ky imazh të kalonte si transparencë ndaj gjykimit, u kthye në të kundërtën. U kthye së pari për të kënaqur armiq e Ilir Metës dhe nga krau tjetër për ndikuar të qytetarët, të cilët nga njeriu Ilir Meta që mbaj mend tek video metapriftit, bloku i zi e ku diun, pa pritmazi, e pa një rimet krejt tjetër të ndryshuar dhe filluan nga një personazh
po them të urryer negativ, me njëherë reaguam duke thënë ore dale se mos po I bjem qafti njeriu dhe jemi në fazën kur jo thjesht e kanë paraburgosur, por po e ndëshkojnë. Ndëshkimi duhet vi mas dënimit, jo para dënimit. Dhe në rastin konkret, kushtet që ka ndodhur me Ilir Metën. Së pari, Ilir Meta qëndroi në burgun 313 dhe qëndroi vetë në këtë burg. Së dyti, ai është në izolim sepse ai qëndron në qeli vetëm. Pra nuk ka njëri tjetër që ka edhe rregullat dhe disiplinat e brenda institucionit për shkak do t'i shpjegoj dhe ato pak nga pak. Pra ai qëndroni vetëm, që është një problem shumë I madh. Pra, nga 24 tetori 2024, kur është ndaluar deri sot, imagjino ti je I vetëm atje brenda. Dhe aq më tepër ti je një njerëz që ke patur këtë lloj rutine. Së dyti, përveç se është I vetëm, ai nuk merr ushqim dhe ujë nga burgu. Është një person të cilin ai ka besim në një nga këto lagjet periferike që të mos e identifikoj dhe ajo I gatuan për ditë ushqimet e tij. Pra ai nuk e ha ushqimin e burgut. Ai çdo gjë e merr nga jashtë. Tjetra, liria më e madhe që ka Ilir Meta aty, me sa kam parë unë, është që ai përdor telefonin e burgut dhe atë ka me një kërkesa më e madhe që ka ndaj njerëzve jashtë është që t'i sillin sa më shumë ti të mundur karta telefoni, ato karta 10.000 lekë ose 5.000 lekë, me të cilat ai komunikon me botën jashtë. Por ka një problem. Ti e di që ato lloj telefonash, pra ato kartafonat që janë brenda në burg, I kanë të limituar numrat. Pra, nëse nuk ke autorizim nga prokurori, ti nuk e telefonon dot flamurin. Edhe po ta dish numrin. Sepse ta bllokon sistemi automatikisht. Pra, ti do t'i kesh numra të lejuar nga prokurori, pra të miratuar nga prokurori dhe të lejuar nga drejtoria e burgut përkatës. Pra, ti nuk merr dot këtë do ti. Edhe pse Meta e ka bërë këtë gjë dhe këta ja kanë quajtur media drejt për drejt dhe për këtë fakt arsyetimi I burgjeve është që duke qenë që ka thyrë rregullin e kemi ndëshkuar te çështja e erosjes me sa kam dëgjuar. Tani, në fillim Meta midis të tjerë, meqense se ai ishte I vetëm, thash në burg, ai kërkoi një ambient që lejohet në burg sepse ndodhej një tavolinë ping-pongu. Dhe po e mba mend unë kam thënë vazhdimisht të kohë që ai është kampioni atje dhe e zgjidh dot as kundërshtar se e ka përmirësuar kaq shumë stilin edhe instinktet e ping-pongu është I sporti I tillë vërtet që të ndihmon për reflekset dhe të ndihmon dhe sidomos lloji I sportit, pra që dobëson fizikisht në fakt. Të ndihmon po se ka pas probleme të Meta se ka mbajtur regjim të fortë, me thënë drejtën. Por këtë të drejtë që ai kishte ja privuan për shkak se thanë ai the rregullore. Dhe kush ishte rregulloria? Telefonata ti mund t'i bësh, pra, deri në orën 20 të mbrëmjes. Kartofonat janë në korridor, pra në korridorin e regjimit, ose kur del në ajrim, sepse I kanë parë atë. Dhe zoti Meta, mbas orës 20, sepse në atë kohë ishte emisioni live në Ora News, tek një kolege e jon, mos gabojte Beti Njuma, ai ka telefonuar mbas orës 20. Dhe kjo është quajtur shkelje dhe prej kësaj është privuar masa e parë hoq tavolina e ping-pongut. Pra I hoqën këtë. Në rastin tjetër, ato pretendojnë që ai ka komunikuar nga jashtë, pra me mos gaboj sekretarin e Partisë Lirisë, zotin Teti Blushi, dhe prandaj disa herë ja kanë bllokuar telefonatat me Teti Blushi. Pra nuk e lejonin as të komunikonte me Teti Blushi. Pra ja kanë privuar. Në rast I janë bërë disa herë kontrolle, por mos e jo disa herë, por shumë herë, kontrolle të befasishme. Edhe gjatë kohës që ai mund të ketë qenë duke marrë ushqimin brenda në qeli, janë bërë për të gjetur sende të cilat mund të ishin të ndaluara. Në fakt, unë kam kërkuar informacion dhe nuk kam gjetur deri tani informacion që aty janë gjetur sende ndaluar. Edhe pse një pjesë e mirë e gardianëve që janë sot në burgun 313 janë në origjinë nga Skrapari, nga jam dhe unë, sepse I njoh, dhe janë futur në punë gjatë kohës që Meta apo njerëzit e partisë tij kanë patur në Ministrinë e Drejtësisë dhe Drejtorinë e Burgjeve. Pra, ai nuk ka mundësi që të fusë këto gjëra, Po thjesht kanë bërë dhe kontrollet për ta ndaluar në fakt. Por nuk e ka bërë këtë gjë dhe nuk ka ndodhur. Tjetra, kufizimi që është bërë aty tek ajrimi, pra duke ja çuar, unë di që të paraburgosurit kanë të drejtë të dalin 2 herë në ditë do ajrimi, pra para dite dhe mas dite. Zotit Meta kjo është kufizuar në vetëm 20 minuta. Dhe pastaj ka ditë që nuk del fare dhe pamja e tij, imazhi I tij, po ta shikosh, ishte pak a shumë I tillë, duke I qartazi që ai mungonte kontaktin me diellin dhe me agentët atmosferik.
plus duke qëndruar i mbyllur, duke mbajtur regjim të fortë për shkak edhe të problematikës që ka kaluar ai me shëndetin, kjo ka bërë që të ishte imazh që në fakt ajo i kontribui për mirë sepse të gjithë me njëherë reaguan dhe thonë, shiko, dale se ky njeriu s'është dënuar akoma. Dhe është e vërtetë që ky është akuzuar për ku diun, për 700 gjëra, por shiko si është ka ta ndisur. Megjithatë, unë mendoj që ky rast, sepse pas dhe reagimin e Komitetit Shqiptar të Helsinkit sot, një raport në shkelje që ishin gjetur në rastin e Metës, duke filluar që tek pjesa që thoshin nuk punon alarmi. Nëse ti ke një problem shëndetësor, ke një buton alarmin që li, që lajmëron personelin që të vitë të ndihmojë. Por kjo nuk funksionon në gjithë burgun. Jo vetëm të Meta. Jo vetëm 313 kam përshtypjen. Po marrin këtë rast, pra nuk funksionon gjithandej dhe ky është një problem i madh. Prandaj ne kemi këtë bilancin e tmerrshëm 189 të vdekur brenda 6 viteve, është bilanc lufte. A thua tani nga me vdekjet të njerë, po themi të hë për hë, janë shumica me atak në zemër, sepse unë nuk kam dëgjuar që ka një jetim të mirëfillt për të pasur nga kjo ka ardhur kjo vdekje, duke qenë që jemi të kjo pjesë. Sepse një numër i tillë është i lartë në fakt. Po themi që pjesa e tyre mund të ketë vdekur në spitalin e Burgut për shkak të gjendjes shëndetësore apo pasojave, po themi, të smundjeve të këqija. Por në qoftë se është edhe kjo fakti që aty nuk ka mundësi të jepet ndihma e parë, kam përshtypjen që duhet mbaj përgjegjësi njëri. Atëre, nga verifikimi që i kam bërë këtij raporti, më rezulton që 95% e rasteve janë në vdekje që kanë ndodhur për shkaqe shëndetësore. Dhe pjesa dërmuese e tyre kanë të bëjnë kryesisht me këto vdekjet që rrjedhin nga tensioni, nga zemra, nga diabeti, pra akute. Dhe ndihma e parë këtyre të burgosurve po thonë në gjitha rastet është vënuar. Por me qenë se aty sistemi i mbyllur, ka qenë vështirë për familjarët nga jashtë të mund të gjejnë prova që ta kundërshtojnë dhe të kërkojnë një hetim të zgjeruar se çfarë ka ndodhur brenda. Po them një rast të fundit. Ka ndodhur me, mos gaboj, me ish zëvendësministrin e shëndetësisë, ose te çështja e sterilizimit. Apo Beqajn. Më duket ka ndodhur me Klodian Rjepa. Ka kaloni një krizë Rapa i cili tashmë doli nga Burgu. Ish zëvendës. Jo thjesht po. Ka dalë nga Burgu. Pra, ai ka patur një arrest kardiak në orët e mesnatës. Për minuta të tëra, ata që janë ndodhur në qelime të, kanë kërkuar ndihmë regjimit brendshëm për gardianëve. Gardiani nuk vinte. Është goditur dera metalike, me sende metalike që ishin brenda, me tiganet e nxehre, se ta s'kan gjë tjetër atje, që të vinin. Në moment që kanë ardhur, pra edhe pse kanë ardhur në vonesë, ata e kanë parë gjendjen e rënduar të burgosurit dhe kanë thënë, shiko se ne nuk kemi barrel për ta zbritur poshtë, se ai ka qenë në, mos gaboj, në katin e dytë. Dhe njëri nga personat që ka qenë në qeli, pra e ka marrë dhe ka zbritur poshtë. Gardianët nuk e merrin sepse kishin frikë, po të vdiste në gjatë transportit e sipër, ata do të mbanin përgjegjësi pse e morën atë gjendje, sepse askush nuk dinte me saktësi çka ka ndodhur, në gjendje është ky. Nuk ka shkuar personel mjekësor atje ta shohin. Nuk kishte atje se por fati i tij është që ka mbijetuar deri në spital dhe unë di që i bërë një ndërhyrje në këto rrugët e zemrës dhe ai mbijetoi. Por ka plot raste të tjera që ndihma nuk është ofruar dhe ky është një nga problematikat kryesore. Sepse ndihma mjekësore në mëngjes të ngrirë në fakt. Po, ndihma mjekësore shkon me vonesë dhe së dyti, personeli mjekësor që duhet jetë në burgje është i pamjaftueshëm dhe nuk janë si them personeli më i trajnuar i mundshëm. Sepse në fundit shteti shqiptar mban përgjegjësi për jetën atyre. Pra shteti vërtet i ka ndëshkuar të qëndrojnë në burg. Po nuk do të thotë që i ka çuar aty dhe i ka lënë të vdesin, se kjo mund të jetë një batutë. Mund mos ketë infermier fare në turnin e natës, po. Kjo është një problem. Ora s'ka pasur fare, po gardianët shko. Dhe më tjetër që besoj, por mungesa e përgjegjësisë, tani mendoj që gjithmonë po fillojnë të përëndohen gjërat dhe gjithkush po thotë që hajde pa harrohet se është brenda burgut dhe duke qenë që nuk ka reagim.
këtu do të flas edhe te pjesa që duke qenë që nuk trazohen edhe vetë burgosurit, nuk ngrihen me bë greva, protesta, për shkak të Po bëjnë ata, po nuk merren vesh. Jemi ndoshta edhe në këtë gjendje. Po një pjesë e këtyre lloj protestave si marrin dot vesh, se ata kanë vështirë të komunikojnë. Është fakt që masat në burgje kanë ndryshuar me vitet të kaluar. Pra, duket që ndryshimi ne kemi burgje më të mira, po të them se Greqia, që vriten ke pas çfarë vrasësh ka atje. Ky është fakt, nuk e mohojmë. Por në rastin konkret, ky është një defekt, sepse thash bilanci i të vdekurve. Pra, do të kujtoj, shiko. Në vitin turpshme të vdes për shkak mungesë personeli të burr mungesës. Ja më dëgjoj. Në vitin 2020 kanë qenë 26 të vdekur. 2021 ishin 19. Në 2022 17, në 2023 25 dhe në 2024 32. Pra në vitet që ishte Covid-i 20-21, ka qenë më pak. Dhe në vitin e kaluar kanë qenë 15 dhe gjatë këtij viti brenda një harku kohorë të 2 javëve vdiqën 4 veta. Kam vdekur 5, edhe njëri në një shtetas rumun, që ishte 21 vjeç, që ai ishte edhe përdorues narkotikësh, e kupton? Tani e kanë plasur atje dhe u ka vdekur. Pra, ne duhet kemi një qasje tjetër për këtë gjë. Unë flas për qytetarët e thjeshtë, politikanët bëjnë si bëjnë. Dhe e fundit që duhet të thoshë në këtë pjesë, se më kujtua si batut. Më merr para disa vitesh një i dënuar i njohur, shumë i njohur është, por e kishin çuar në burgun e Bradasheshit. Dhe në Elbasanën gjitur me kombinatin metalurgjik, te mbi kalimi atje. Dhe gjatë orëve të natës ti e di që ndizë furnalët atje e shkrirjes, sepse ditën ata që të mos flas media i fikin, natën i ndezin. Dhe më merr ky zotëria dhe më tha, o zotëri, ore tha, unë tha, jam dënuar me burgim të përjetshëm, jo me helmim të përjetshëm. Sepse tha, po vdesin tha edhe gardianët tha kanceri, jo ne tha, nuk hapin dot dritare tha. Sepse kaq i fortë është ndotja e ambientit, sa çdo që të mbyllim ne tha, ajo gjen një vrim tha ku do hy edhe na vjen brenda. Pra, kjo gjë duhet zgjidhur thash për qytetarët e thjeshtë. Larg qoftë, imagjino të vdesin politikanë në burg. E imagjino çfarë bëhet, sepse si një imazh të tillë të Ilir Metës u bë muj në rrjetet sociale dhe media. Imagjino ti. A mban mend kur doli Erion Veliaj në gjykatën kushtetuese? Që kishim kohën e parë Erion Velin. Të gjitha ne sa ishte dobësuar, sa kishte ndryshuar. Kupton? Burgu, vërtet është shprehja burgu është për burrat, po jo të gjithë burrat e mbajnë dot burgun. Po mos harro, ka edhe nga ato burra nga burgu që pastaj atë Alçi Bllakun që se njohun fare, se edhe Alçi ishte bër fit aty brenda. Por kemi edhe modele që përmend ti pastaj raste Salianit që del me mbjellje flokësh nga burgu, është edhe paradokse të mëdha. Shiko. Po ai nuk është burgu 313, është burgu. Ideja ta shoqërosh. Është burgu i Fierit. Të burgjit me çumë bot seanca mjekësore për mbjellje flokësh, ndërkohë nga ana tjetër nuk ka infermier për të kujdes për këtë, është nonsens. Po hajde kjo është përgjegjësia e gjithë këtyre institucioneve që të vite. Ti besoj mban mend rastin e Fredi Belerit. Po nuk ngeli kryetar bashkie dhe politikan dhe deputet nga Greqia, pra kryetari i Bashkisë Athinës deri kryetari i Bashkisë Selanikut. U bë burgu i Fierit, a kupton? U bë burgu i Fierit edhe katedralet ishte e Hagia Sofis në Stamboll. Nuk ishte vizituar kaq shumë nga funksionarë më të lartë grek. Pra, ne kur është një qytetar i thjesht, ne ja shkelim të drejtat. Kur është dikush ka raste që ka mbështetje politike, ne majmë në kohën kur edhe vet punoja gazetar, kishte mbaruar dënimin tjetri, e kishin harruar brenda në burg për 2 muaj e ca. Kishin harruar ta nxirrnin. Domethënë ka edhe raste të tilla. Po patjetër. Burgu i Fierit tani, më sa e kujtoj unë edhe ti besoj bashk, para pak vitesh publikova pamjet e Sajmir Tahirit në atë kohë që po vonte dënimin në Qeli me disa persona që ishin me fotografi, po, duke pirë, duke hangër mes tavolinës. Pra, a mos ndoshta trajtimi se disa bëjnë jetë luksi, disa bëjnë jetë ndoshta si Ilir Meta që pas kanë bllokuar dhe pas kanë izoluar? Me sa mbaj mend unë, ato fotot kanë qenë në burgun e Kosovës në Lushnjë. Në Lushnjë apo në Fier? Lushnjë. Okay. Por të njëjtët njerëz që janë në foto aty, kanë qenë dhe në burgun e Fierit.
Okay, mirë, janë transferuar në grup. Dhe pastaj kanë çuar atje. Por keni gjë parasysh. Se vërtet ajo foto u bë e famshme për shkak se aty përveç Safet Bajrit, njëri nga vëllezërit Aliko, që është për vrasjen e Ibrahim Bashës e efektivit forcave Renea, pra ti komandos që vran Lazarat. Pra ndodhej dhe ish ministri i brendshëm. Po kur je atje brenda, nuk je më ministri i brendshëm. Pra, aty po t'ishte Kadareja me drejtorat Gollin, do bënte foto me ata. Po aty vënte Kadare se kishte thënë Safet Bajri. Dhe aty brenda, shikoj te ka ndodhi Ilir Metës vetëm se rrin izolim. Po mirë, Ilir Meta mund të rri me persona me precedent të mëdhej, sepse në 313 pengon njëri. Grupet e mëdha të famshme. Në kati në sektorin kush Ilir Meta, me sa diun aty është Planin Dervishi. Ose pengon njëri që mund të rri dhe me Lentin. Lenti është edhe njëri që edhe ka horizont, edhe të mban me mobet, edhe flet për çdo lloj di dhe gjuhë të huaja, pra nuk është se aty ndryshon jeta, ka tjetër regjim. A mos ndoshta dikush trajtohet ndryshe, sidomos te kjo pjesa e këtyre, sepse thash edhe më parë që shumica e drejtorëve të burgjeve bëjnë marrëveshje në një farë mënyre me të fortët, si Safet Bajri apo ai tjetri Aliko apo të tjerë. Do ta them pak më vonë në burgje. Do ta them pak më vonë këtë, po do të sqaroj këtë pjesën e fotos se sa ishte shumë interesante. Se zhurma butsi ishte Sajmir Tahiri aty. Po patjetër, Sajmir Tahiri edhe unë e publikova për atë punë se. Po. Se janë ata të tjerët, ata doktor profesora, nuk janë bërë të punë të bëjnë. Problemi ishte paradoksi që Sajmir Tahiri kishte fol për atë që kishte vrarë Ibrahim Bashën, bëri gjithë ato zhurmë në media, në deklaratat e tij pompoze. Në ana tjetër kur shkon në burg ulet ha drejt bashkë me personin fjalë. Shiko, kur shkon në burg, nuk është se ti ke të drejtë të zgjedhësh se më ka të çojnë. Ata vendos territoria e burgjeve. Të them drejt, këtu e vend dyshim tani sepse dhomat e burgjeve përgjithësi këtyre personazheve edhe i zgjedhin sipas dëshirës. Shiko çfarë dua të them. Për shembull, në rastin e Tahirit, me sa diun në burgun e Kosovës Lushnjës, Tahiri ka qenë në burg me Klement Balilin. E mbani mend historia legjendës Kobarit Ballkanit. Po kur ishte taksi ish drejtori i policisë. Por Keli, po pra se mezi kanë filmuar atëherë dhe ma kanë hiq meritën se kush e bëri taksinë dhe kush e bëri intervistën para se dorëzohej. Tani, ka qenë me Keli, po Keli duke qenë që çik mban profil të ulës, s'ka dalë në foto, se po të ishte foto dhe Keli. Mund të ketë qenë fotografi. Nuk e di, nuk e dorën zjarr. Njeriu tjetër që ka qenë në qelim me të është Safet Bajri. Pra, dihet rasti Safetit, fakti që Safeti ka qenë kërkim. Personi tjetër ka qenë në qelim me Partinë Socialiste. Personi tjetër po aty të gjithë i rregullojnë, shiko, derisa në burgje Partia Socialiste fiton me 90% të votave, harrohet ti. S'ka demokrat në burg valla. Historikisht nga pushteti kanë shku. Ose demokratët në burg bëjnë kur vjen po dajnë pushtet. Kur është PS bëjmë PS. Varet nga është drejtori, ai vota do i merr ande. Tani, në qeli tjetër, më së më mendun aty ka qenë dhe Shkëlzen Hasan Papa. Është ai Qitsi i grupit Çela që bëri atentat në qershor të 2016 ndaj Ardian Çapjes edhe Bledar Muçës. Pra, kjo ishte 4 që janë në qeli. Pra, ministri i brendshëm që aty Tagrin. Shiko, përgjegjësi i dhomës, kush do ishte aty? Ministri? Jo, do ishte Safeti. Me rregull. Safeti, Aliko ishte Hasan Pepa dhe ministri i bie. Jo, Aliko besoj ka shkuar në një qeli tjetër se s'ka qenë qeli me ta. Dhe fotograf Kel Balili ndoshta. Nuk e vë të dorën zjarr, po mund të qenë, po i di që kjo katër tani se dia të kujtohet kur kam qenë në Shqipëri akoma pa ik 2017-ën, kam publikuar edhe foton te 313 të Dritan Dajtit, Mark Frokut, ati personit nga Vlora që ishte për trafik droge, që kishin dalë gjithë në bord burgut dhe i kishin fotografuar njëri tjetrin. Tani ideja është të gjithë këta sikur po i lezeton këtyre që kanë një farë mënyre pushtet ose të fortë. Kjo sigur bëjnë, a është pjesa e marrëveshjes që the do të flasim çik edhe më mbrapa, kjo pjesa e marrëdhënieve. Ti bashkoj të dyja pyetjet bashkë që sapo bëre. Shiko, ne në këtë moment kemi një problematik në burgje dhe do të jemi të vëmendshëm. Nuk e di fati, ndoshta këto dillet, marrëveshjet që ata kanë bërë me drejtuesit e burgjeve kanë shmangur të vrarët në burgje. Si asnjëherë tjetër, ne në burgje kemi bos të nivelit lartë të krimit organizuar. Nuk kemi patur kaq shumë në të kaluar.
Ja. Këta që na kanë ardhur nga jashtë janë shumë problematik. Pra ne kemi njerëz Gramoz Rexhepi ka thyer burgjet më të forta të planetit. Po në Fier ishte me sa e mora vesh. Po, që kur ka ardhur është në Fier. Pra, unë besoj që nëse atij do t'i lind ideja, po ti s'ka lind ideja. Ai është si them unë është gjeni për thyrjet e burgjeve. Edhe pse në Shqipëri thyrja e fundit që është bërë është e nëntorit të vitit 2013, nëse ma mend ai grupi Admir Tafilit. Që ikën nga të fundit paracakosh nga Spitali i Burgut që iku ai Ndoci. Po flas për nga burgjet brenda, ja ke drejt burgjet. Pra arratisje masive të organizuar. Pra ajo ka qenë arratisja më e madhe në 2013 sa erdhi IPS-ja në pushtet nga burgu Drenovo sepse dolën sa ishin gati 13 vete. Pra, dhe ishin të armatosur me armë zjarri që ata po të donin më shumë njerëz. Ne nuk kemi patur, por gjatë viteve të fundit tash sidomos 2-3 vitet e fundit, numri i këtyre të bosëve të nivelit lartë është shumë i madh në burgje. Dhe është një problematikë i madh se si do t'i ndash ata, se ata jo vetëm do t'i mbash larg nga rivalët, por ata mund të rekrutojnë të tjerë që të mbarojnë punën e tyre dhe të godasin rivalët. Dhe ne kemi parë shumë mirë që nëse të pritet fatura në burg, e pam çfarë ndodhi Arben Lleshit. Ishte në vendin më të sigurt që do ta përmendim fakt 2023-shit. Ja, atë vrau, Arben Lleshin e vrau Sokolmjace. Pra, ai i dënuar me burgim përjetshëm, mbaroi porosinë e dikujt nga jashtë, arma u fut brenda dhe vrau një person, një dokudosë, nuk vjen kollaj Arben Lleshi. Pra, to janë shembuj që kanë dëshmuar që kush është nisur për ta mbaruar një punë aty e ka mbaruar. Por të kthehemi te pyetja që bëre ti, tek marrëveshjet dhe tek ata që i kontrollojnë burgjet me ligj. Në burg ka 2 drejtora. Njëri është drejtori i burgut dhe tjetri është drejtori i të burgosurve, që është kapu ai i burgut. Nëse 2 drejtorët nuk shkojnë mirë dhe nuk bëjnë deal me njëri tjetrin, atëherë në burg është keq puna, ka përplasje. Nëse ata shkojnë mirë dhe tolerojnë. Drejtori fatkeqësisht do ik drejtori që është bërë nga pushteti, jo drejtori që është aty. Shiko, po t'jap një shembull, nuk po ta jap burgun, po besoj ata që na dëgjojnë do ta kuptojnë. Një person, nuk e di, nuk besoj që e njefti, po sa herë që takonin miqtë e mi thosh e ka mandër thosë të bën drejtor burgu. Do ti sa e bën drejtori burgu iku i burgosur aty dhe përfundoi në burg vet. Sepse e dinte që duke qenë drejtori burgu, vërtet ti paguan ca lek për të bërë drejtor. Po ata lekët do t'i nxjerrësh. Ose nëse shkon aty sepse ata që të çojnë aty të çojnë pikërisht për të bërë këtë gjë. Dhe aty ka tarifa fikse. Në bazë të burgut ku ti je, janë tarifat fikse që ti do të mbledhësh dhe do t'i çosh tek ata që të kanë vënë aty përveç votave atyre dhe tek regjimi. Aty janë shumë gojë për të ushqyer. Prandaj është një punë e lakmuar të qenë drejtor burgjesh dhe prandaj drejtorët e burgjeve ndrohen shpesh. Po hequn atë pjesën që një pjesë e mirë e drejtorëve të burgjeve janë bërë dhe deputet mbrapa. Por se janë njerëz të pushtetshëm. Janë njerëz të pushtetshëm, mbi njerëz të pushtetshëm, sepse bosët e krimit në vetvete çfarë janë njerëz të pushtetshëm. Nuk janë të zgjedhur, po e kanë fituar me dhunë atë lloj pushteti. Kështu që nuk funksionon dot ndryshe. Ne e kemi këtë problematik, sistemi jo është i kalbur, sepse është i kalbur nga koka. Pra problemi ne e kemi te koka. Ne kemi që aty ndodh deformimi. Dhe ti çfarë bën? Ti nuk çon njerëzit që duhet të jenë aty, nuk harton dhe nuk ndjek politikat që duhet ndjekësh aty, pra nuk zbaton ligjin, ti i pagon keq gardianët, do thotë që ata mund të korruptohen kollaj, pastaj mirë që i pagon keq, po ti çon militantët e partisë në gardian. Dhe pastaj nuk varet burgu, siguria e burgu sa të trashe i ka muret, po sa mend kanë gardianët, bëj muret sa duash ti për betonin, po ta hapi derën gardiani, se mbron betonin burgun, e mbron gardianin. Ne gardianët i pagojmë keq, i zgjedhim keq, i trajtojmë keq, atëherë normale. Ti e ke, shiko, një gardian është një lloj si burgosuri, 8 orë brenda është i dënuar ai aty. Imagjino tani çfarë detyre ka. Dhe prandaj aq të këtë vuajtur janë sa dhe rrobat shkretëve nuk i japin. Detyrohen me pra, ata që përfitojnë kryesisht aty nuk janë gardian. Po, patjetër, janë drejtori policisë, drejtori. Janë drejtuesit. Ata që menaxhojnë. Drejtuesit kanë përfituar. Dhe prandaj drejtori
i burgjeve dhe drejtorët e burgjeve, apo drejtori i policisë së burgjeve, apo drejtori i SHKB-s së burgjeve, se janë disa struktura, ti që SHKB është shërbimi sekret. Prandaj janë pozicione të lakmuara. Dhe ata bëjnë disa dille kur e marrin detyrën. Së pari, sa po merr detyrën, ti do të marrësh vesh se cila ka qenë marrëveshje që ka patur para arsiot. Mbasi merr vesh të, ti do prishësh ato marrëveshje. Sepse ka ardhur sherifi i ri. Sherifi i ri ka rregullat e reja. Ka rregullat e reja, sekser të ri, të gjitha ndryshon. Atëre, sherifi i ri çfarë bën? Gjë e parë. Ndryshon sektorët të burgosur. Gjë që për ata është kërcënim dhe rrezik shumë i madh dhe prishje e re atij është shumë e madh. Dhe ata më njëherë do të kërkojnë marrëveshjen e re sipas kushteve të reja. Dhe pastaj kalojmë te pjesa tjetër. Vim te pjesa e të privilegjuarve. Të privilegjuarit janë ata që në burg kanë palestra, kanë kazara kije, kanë të drejtë të përdorin pije alkolike, s'ka ardhur aty, lëndë narkotike, pastaj vinë tek telefonat, kanë të drejtë të kenë takime ekskluzive me eskortat. Më kupton? Kjo është një gjë shqetësim kohët e fundit i ngritur në fakt. Pra, që të kalosh burgun mirë duhet të kesh shumë para. Është shumë e kushtueshme jeta në burg, nëse do të bësh një jetë të rehatshme krahasuar me të burgosurit që pinë ujë me klor, siç tha Ilir Meta. Pra, ata të tjerë pinë ujë me klor. Në qoftë se po të veshje atje, thashë mua më ka rastisht o kohë që të shkoj. Unë delivery kisha parë në për Tiranë, po delivery që punonte burgu vëlla se kisha parë ndonjëherë. Aty vinte peshku i egër nga Karaburuni, nga Sazani, nga Nijet, nga ajo si e ka nga Shëngjini dhe restorantet më të mira që çonin nga sushi e deri te dreqi me të birë, po çonin gjithmonë për këta të tjerë, se allergjik i shikoj ja u hapin se ti se dia ke qenë. O vllai kalonte pajisja me tal kërkuese tasit me supë. Deri dhe i tasi. Byrekut, e dreqi me i zbërthehen ato paketat, zbërthehen të gjithë, nuk ka gjë që nuk hapet. Tapat i bidona hapeshin të gjitha. Pra, ata që janë më të barabartët kanë këto lloj nivelesh, por që të arrish në këtë nivel, çfarë ndodh? Është tarifa. Pra ajo marrëveshje që thashun. Nëse ti je i njohur dhe je dikush i burg, ty të mjafton 2000 euro për të mbajtur një celular. Me një numër meksikan, anglez, lituanez, ku diun se mund të ketë bëvaki të ketë marrë ty, numër maroken. Tani po sa varion tarifat për pagesa ndaj drejtore për këto? Shiko, në burgjet e sigurisë lartë kryesisht, ose në këto burgjet ku janë të dënuarit, jo të paraburgosur. Është më e vështirë për paraburgosurit për të mbajtur celular dhe për ta kushton më shumë. Por për të dënuarit, thash ata që janë rangi lart, ata mund ta marrin edhe 2000 euro në muaj, se ata pagojnë dhe gjëra të tjera. Por të tjerët, pastaj e kanë 3000 euro, 3500 euro, deri te 4000 euro në muaj, për të patur mundësinë të kesh dhe internet dhe telefon, sepse ti aty e ke shumë të domosdoshme edhe për të marrë vesh sa ndodh jashtë. Ata kanë televizor. Por e duan të komunikojnë. Mos harro që një pjesë e mirë e tyre, se mos ta bosët e nivelit lart, tash vazhdojnë trafikun nga aty, madje një pjesë e mirë e tyre janë bërë ndërtues dhe janë bërë shumë të pasur duke qenë në burg, sepse kompanitë e tyre jashtë vazhdojnë të fitojnë tendra, leje ndërtimi, pra atyre u duajnë këto. Licenca, portit, furnizime nafte, gazi, të gjitha. Po, ti ke parë që ankohen këto prokurorët dhe gjyqtarët që na morën telefon, pra nga burgu i kanë marrë ata. Por ka një gjë, dhe pse të paguhet, pse duhet paguhet? Sepse çdo burg në Shqipëri ti e di që ka të vendosur antena për bllokim valësh. Po. Është vërtet. Pra, nëse ndizen antenat, dhe më ka ndodhur disa herë, atje që bllokohen valët edhe kur kalojnë rrugë. Pra, nëse ti ndez antenat, s'ka val njeriu aty brenda. Fakti që ata kohën kur u vendosën te 313 dhe brenda në gjykat nuk kishin val, sa që ankoheshin gjyqtar që nuk punojnë telefonin. Po edhe tani kur ndez paku këtej, u ikin dhe aty te burgu, se janë shumë gjitur ato. Kështu që pra, një i dënuar, sa do të jetë i aftë të korruptoj gardianën për të futur një celular brenda, nuk ka shanse ta përdori nëse kjo gjë nuk ardhur me miratim nga lart, se thash ndizet bllokuesi dhe u fiken valat. Pra, fakti që ne komunikojmë me ata që janë atje brenda, dhe ata na marrin, si marrin dot ne, do të thotë që ata i kanë këto komoditet dhe këto bëhen kundrejt pagesave të marrë. Tani unë po them kaq. Ta zëm se po marr një burgu i Fierit. Burgu i Fierit
ka diku tek 800 vetëm. Po them sikur aty brenda ti janë vetëm 30 ose 40 të dënuar. Që ky është numër shumë i papërfillshëm aq që jurista ka marrë atje. Me një pagesë po të marr minimale 2000 euro në muaj. E kupton sa shkon aty pazari? Mendoj që në Fier janë gjithë personazh e njohur të botës së krimit. Pra, në Fier vetëm një numër kaq minimal sa thashu, të hyj brenda, shiko çfarë të ardhurash krijon për 80.000 euro në muaj. Imagjinoje po them, thash 40 herë 2 minimumin, nuk po them ta me 3 e më sipër. Jo që unë di që të paktën atje kota për burgje, siç është Drenova, siç është Fieri, siç është Peqini, Durrësi se Durrësi është më i vogël edhe ka tjetër apo Reçi, luhatet në muaj diku tek minimalisht diku tek gjysmë milioni euro. Janë para që duhet i mbledhësh dhe pastaj ti shpërndash tek ata lart. Batuta në burgje është kur i pyet ata thotë kam shumë gojë për të ushqyer. Sigurisht nuk ka gojë te Karamaqi në shtëpi. Ka gojë të sistemit. Po themi edhe pasojat më mrapa, siç e përmend edhe vetë më herët rastin e Sokol Mjacat që vrau Alben Leshin. Fakt kishte ndodhur prej shumë vitesh që nuk kishim dëgjuar që brenda në burg të kishin fut pistoletën që në kohën kur u arratisën ai nga Shkodra që u arratis nga Drenova. Po, Admir Tafili, nga burgu i Drenovës. Pra, në një farë mënyrë deri atëherë, unë nuk besoj që edhe sot e kësaj dite unë jam i bindur që mund të ketë prapë edhe në për ambjente burgu prapë armë, se s'po flas për gozhda, për këto që bëhen publike çdo ditë. Por si rregull janë të jashtëligjshme, qoftë alkooli brenda në qeli, qoftë telefoni, të gjitha këto janë jashtëligjshme, sidomos ose përdorimi i drogës. Kohët e fundit, vetëm pak ditë më parë, vetë drejtoria e burgjeve njoftoi që i kishin gjetë një personit drogë brenda në qelisë. Shiko, një nga marrëveshjet që bëhet kur merr detyrën e drejtuesit, është dhe kush do ta furnizojë burgun me lëndë narkotike. Është licencë në vete. Mba në për burgje shumë kohë ishin ca lokale të brendshme. Po, ku të burgosurit kanë të drejtë aty të blejnë, të blejnë të porosisin. Nëpërmjet tyre apo personelit të tyre, në atë kohë bëhej dhe furnizimi me lëndë narkotike. Dhe jo kushdo ka të drejtë të fusi në burg. Ki parasysh shërbimi i kontrollit brendshëm i burgjeve, përveç se survejon kamerat përgjuesit, ka informatorët e vet. Dhe ata her pas here kapin kur bëhet zhurmë. Por që në burgje fundet lëndë narkotike, ne këta e dim shumë mirë. Dhe të licencë pak më herët edhe skortat që nuk janë se ligjërisht duhet të futet vetëm ai që është certifikat martese. Ja do të ta them pak më vonë dhe për atë. Pra, është licencë më vete futja e lëndëve narkotike. Jo kushdo ka të drejtë të fusi lëndë narkotike në burg. Pra, është një marrëveshje më vete kjo dhe ka një sasi të madhe fitimi. Tjetra, përmende takimet e seksit kryesisht. Pra, po të eskortave të personazheve të njohura, po ka dhe raste tjera që futen, pra ti nuk mund të kesh akses për ta futur dikë pa marrë leje dhe pa parë dokumentacionet që ajo është bashkëshortja jote. Pra nuk të lejon kush, atëherë si është e mundur që kundrejt një pagese 5.000 apo 10.000 euro, se ka i shkonte. Pra të vi një personazhi ti ke parë në televizor dhe gardiani kur e pati te takimet u habitur ku kam fërkonte syt i shkretit, ku kam parë unë këtë. Pra, imagjino 10.000 do paguajtë burgu, plus do paguaj asoj vajzës të cilën po e sjellin aty me shërbimin për të kryer dhe ajo ishte dhuratë ose çfarë vlerash parash çarkullojnë. Ajo ishte dhuratë që po i bëhej atij të burgosurit brenda. Pra po i Lajert Haxhiu. Pra në burgun e Drenovës po i kishin bërë dhuratë. Tani ata që kanë, shiko, kjo që quhet policia në këto komunikatat e veta fut këtë pasazhin inteligjenca policore. Tani imagjinon se inteligjencë kanë këta atje brenda të kulmi inteligjencës. Pra, ky është një favor tjetër, edhe ky nuk i bëhet kujdo.
Pra, ky është favor. Për shembull, nëse ma mend Gaxhai në tentativën që bëri në shkurtin e 2005-s te burgu 302, nga do e bënte arratisin? Nga ambienti ku bëi takimi special, se aty e rri 4 orë, e izoluar, nëpër tunelin dhe të ishte çështje fati që ajo s'u realizua, se u shëm tuneli. Por edhe ajo është tentativa e fundit, me këto për të hapur tunele, se Gaxhai është, si themun, ka qenë i dënuar apo i burgosur që ka tentuar më shumë herë me këto rrugët e tjera, duke hapur tunele, duke thyer. Sa e kishte deklaruar në fakt, ju keni duke thyer mure. Detyrën e tike. Pra ai ka bërë të gjitha tentativat për të ikur. Tani të them edhe një herë te kjo pjesa te pyetja që bëre ti. Të gjitha këto lloj favorësh që ne sapo përmendëm, nuk i gëzojnë 98% e të burgosurve. I gëzojnë vetëm 2%. Dhe 2% janë o këto bosët e nivelit lartë, krimit organizuar, ose këta që vinë nga edhe kanë mbështetje të fortë dhe lidhje të forta politike. Ta e thyen sistemin. Pra, burgu nuk preket nga këto fenomene se dikush ka qarë muret. Jo, burgu preket nga këto fenomene sepse ata lartë kanë marrë të mirat materiale dhe kanë lejuar që të jetë ky akses. Dhe prandaj ne po flasim për gjëra që kemi marrë vesh, po sa ka ndodhur që ne si kemi marrë vesh aty brenda. Pra, ka shumë gjëra që ne nuk i kemi mësuar. Lere pastaj, thash ku këto ambientet e luksit, pra u desh vrasja e Arbenlleshit në Peqin, që ne shikonim që atje brenda kishte ambiente fantastike, kishte komplete palestrash, masazhi, ku diun, aty ishte siç i tha i prokurori kryetarit bashkisë që ta kemi bërë ka fazin se hotel me 5 yje. Por në fakt, me 5 yje ishte brenda. Dhe ka raste kur dillet që bëjnë drejtuesit ose administratorët e burgjeve me ata që komandojnë botën e nëndheshme atje, i lejojnë ata që brenda të bëjnë festa, të mbledhin të dënuar të tjerë, të funksionojnë aty brenda një lloj siç kanë funksionuar jashtë, të drejtojnë aktivitetin e organizatës tyre, jo vetëm brenda burgut, po edhe jashtë burgut. Kto janë gjëra që ne i kemi të provuara tashmë me shembuj konkret. Nuk është se janë gjëra që i kemi thjesht me të hamendcuara. Pra të gjitha këto që folëm deri tani janë me raste, me data, me episode, me hetime konkrete që janë të provuara. Kur ndodh shtimi i këtyre fenomeneve? Siç thash, kur marrëveshja me ata që administrojnë burgun funksionon. Ti paguan, ai toleron. Por marrëveshja është e tillë, mos më hap probleme, që mos të hap probleme. Pra, mos më merr nga sektori A ose nga korridori tjetër ose nga regjimi tjetër. Një të burgosur tjetër dhe ma mban penge marrëf aty brenda dhe i vendos në gjop. Dhe i thoj, nëse familjarët e tu nuk sjellin 40 apo 50.000 euro, ti do ta nxjim jetën. Pra, edhe këto vendosjet e gjobave brenda burgut dhe jashtë burgut, pra nga burgu jashtë burgut, janë praktik dhe janë të njohur. Pra, janë vendosur gjoba patjetër, kemi dëgjuar. Nuk kam shkuar akoma te Nurettin Dumani, edhe te kushtet që kishte Nurettin Dumani, që miqës kishte hapur ndonjë podcast ai atje. Dhe kupton që ai kishte mundsu vet Altin Dumani, që është e vërteta. Ai e kishte lejen nga prokurorët e Spakut dhe ne e pam dhe gjë që po ka një rast që vërtet më më shqetëson dhe më çudit indiferenca deri tani. Është vrasja e atij djalit në Elbasan, që ju vendos mirë. U tur prokuroria e Spakut bashkë me Altin Dumanin për të marrë dosjen, se tha do ta zbardhim ne dhe akoma asgjë. Shiko, nëse ajo është bërë, ishte akuzë direkte në fakt Nurettin Dumani që ishte ai. Nëse ajo është bërë nga jashtë për t'ia faturuar Nurettin Dumanit, Spaku duhet ta provonte këtë gjë. Nëse ajo është bërë me urdhër apo me kërkesë të Nurettin Dumanit, atëherë kjo është një ngjarje jashtëzakonisht. Në dy raste shumë e rëndë. Por ka humbur jeta e një njeriu krejt të pafajshëm në shtëpinë e vet, në hall të vet. Dhe ti vendosësh triton, një pallati me civil, vllash nuk është atentat, nuk është akt terrorist. Se ke vrarë njëri në shtëpi. Dhe ta kalosh të ngjarje. Sa hyte pjesa pa aftësisë Spakut për të hetuar dhe zbardh çështje të caktuara, përveç atyre që vinë me SKCC që i marrin me fotokopje. Shiko, trajtimi që është bërë
bashkëpunëtorëve të drejtësisë, në fakt, në shumë raste, për shkak të orientimeve që kanë dhënë prokurorët, ka qenë dhe në shkelje të ligjit. Atyre janë lejuar favore, pra ata porosisin produkte ku diun çdo ditë. Pra, dhe e mba mend si u tha në një rast që dyshojnë se mos është helmuar se ka ngrënë ku diun midhje apo çka kishte ngrënë tani. Nga jashtë. Po tani më fal, ne po themi që Ilir Metës i gatuan ajo zonja në kombinat. Pra, në qoftë se ti lejon të ndodhi kjo gjë, mos u çudit, po ta gjetën ata se kush është marketi ku furnizohet në Redini. Mos u çudit ta bëjnë zararin, se ta bëjnë ata. Pra, këto lloj favore që bëhen prapë me urdhër nga lart dhe bëhet për persona të veçantë, edhe kjo është një problematik tjetër. Ligji duhet të jetë korrekt. Thash, unë i mirë kuptoj edhe marrëveshje se ndryshe nuk administron dot. Edhe rastin tjetër që ti duhet i lësh tek tuk telefona se bën gjithë bota për të marrë vesh çfarë ndodh, çfarë informacioni ka. Por nëse ti e bën këtë gjë për të mirën e punës, pra për të marrë vesh se çfarë ndodh, për të survejuar, për të përgjuar, kjo është një aftësie jote. Nëse ti e bën këtë gjë për arsye korruptive, pra për të marrë para atyre, për t'i shfrytzuar dhe pastaj kur e ndjen rrezikun, shkon dhe i penalizon dhe i bastis, sepse ti e di se kush ka telefon. E ke vërej që si kapen me njëherë ato, po ato aty kanë qenë. Dihen se të kush janë. Sidomos të pajisjet. Mbamën kur kapën për 100 kazante rakis tani, po tani njëri që merr fruta tërkohës, po të merr kumlla të bëra fort. E kupton për çfarë i doj? Ai nuk do të bëjë shafe, se se lë njëri ti faj. Pra ai po ti merr. Si në vend lëng të mollës fusin verë të bardhë, në vend të kolës po fusin verë të kuqe, rakin poezinë vet, kështu që edhe tek ajo video që ne para shumë do transmetojmë tani që edhe do ta shohim në video. Se di jam kurioz, nuk e kam pa çfarë është, po të shohim. Po inshallah. Kjo video skandali që ke kapur ndaj zarar të madh, s'na hapë punë. Edhe ideja është që në burgje nuk lejohet, siç e diskutuam bashkë, droga. Në burgje nuk lejohet telefoni, përveç se rastet kur spaku e lë me qëllimin e saj për arsye ose shërbimet sekrete. Në burgje nuk lejohet as alkooli. Por të lesh të gjithë këto në burg të sigurisë lartë dhe të festosh në këtë farë forme, si do ta shohim tani, mu kam përshtypjen që duhet mbaj përgjegjësi dikush. Le ta transmetojmë videon tani dhe diskutojmë bashkë. The job. Yes, Tani si që ta lëm në transmetim video në gjatë kohës që edhe ne flasim, por shiko në blu është Lulzim Berisha me telefon në dorë, në rolin e duket si roli kameramanit, me alkool para në tavolin, persona që rrethojnë për rreth duke kërcyer, në mesin e tyre ngjan me Astrid Avdulin, ky me kostum të kuq e me kapele, por është edhe ngjan me një person tjetër që është Islam Kasa apo Mitralozi, i dënuar në Itali dhe është arrestuar në Shqipëri për ekstradim me 23 vite burg. Të gjithë e dim kush është Lulzim Berisha. Po themi një nga personazhet e vjetër të botës së krimit, që ka filluar karrierën para viteve 97, në fakt në Durrës. Siç e dim tani, ky është ekstraduar nga Spanja vetëm pak këtë vit, në mars mos gabohem, ndërkohë është arrestuar në dhjetor 2023 me dokumenta bullgare po në Spanjë, ku fillimisht spaku e arrestoi për vendosjen e tritolit të biznesmenit dhe më pas ja pushoi këtë akuzë duke i lënë vetëm akuzën e vrasjes së Klodian Saliut, e cila është në fazën e fundit, po themi, vrasja që ndodhi në atë kohë në Durrës Maminas, fshatin Koxhaj, teksa po lëvizte me makinë dhe u prishën marrëdhëniet mes tyre dhe më pas e ekzekutuan. E ne e dim shumë mirë që Lulzim Berisha u arrestuar në 2005 me historinë e famshme, grupin e famshëm të bandës së Durrësit, ku Adriatik Coli në atë kohë dëshmoi për vrasja që kishte kryer për llogaritë bandës dhe llogaritë të Lulzim Berishës. Në mos gabojmë në janar të 2012-s, Lulzim Berisha në atë kohë dënuar me burgim të përjetshëm për gati 10 akuza nga gjykata e shkallës parë. Por këto akuza
për vrasjen e Dritan Sallakut, Viron Currit, Arjan Pajës, Marcel Sotirit, Dritan Dishës, Ervin Lamës, dhe ky vendim u lan fuqi, por në gjykatën e lartë, tani siç e dim bashk, në 2014 kjo vendim u rrëzuar nga burgimi i përjetshëm, kaluan në 25 vite burg. Pastaj me këto marifetet e famshme që ndodhin në Shqipëri, gjyqtarët i ulën masën e dënimet përmes faljeve, për sjellje të mirë, për llogaritjet e paraburgimit, dhe në 2016 gjykata e Durrësit e liroi duke arsyetuar se i kishin mbetur vetëm edhe 5 vite burg dhe duke u punësuar kryetari i bashkisë asaj kohe Vangjush Dako, Lulzim Berishën me e punësuar në bashki. Imagjinoni ti një biznesmen i cili vazhdon nga burgu menaxhon bizneset e tij nëpërmjet familjarëve. Vetëm pak ditë më parë te Mash Shqip kemi publikuar për fshirjen e tij në biznesin e hidrokarbureve, në biznesin e ndërtimit, në biznesin e policisë private me një ish drejtor të burgjeve që në kohën që Lulzim Berisha po hetoi në 2005-2006 ai ishte drejtor burgu. Pra e liruan, por ky vendim u rishiku pastaj në gjykatë lartë e rikthyn çështjen edhe një herë për rigjykim sepse thanë për llogaritja nuk është e saktë dhe e kthyen, ndërkohë Luli kishte ikur Lulzim Berisha në Spanjë. Për momentin po përballet për 2 procese me sa kam informacion, ajo e vrasjes Klodian Saliu dhe mosvuajtjen e plotë të këtyre 5 viteve të mbetur nga lirimi i parakohshëm. Tani si të duket ti video njerë, se në fakt ndoshta do të flisje ti për videon e pastaj të përmenja këto personazhin e famshëm të videos që ndodhet aty. Shiko, ti bëre një ekspoze gjatë, mu po merrem ato përpara, vetëm rastin e fundit që më mend të Lulzim Berishës për rasti kur u mora bashkëpunëtori i drejtësisë nga Spaku, pra për që e akuzohen për vrasjen e Vadim Lamës, dhe ne dimë shumë mirë që vetëm aty Lulzim Berisha nuk ishte i përfshirë se s'ka pasur asnjë interes dhe nuk ishte stili i tij. Gjithsesi, kthehemi te video. Pamjet janë vërtet shokuese. Edhe në jetën e lirë po të ishin, prapë do të tërhiqnin vëmendjen. Duket qartë që ata do të kenë një sebep aty, mbase i ditëlindja ku diun. Feste në fakt ja siç është fakt që aty nuk janë vetëm të burgosurit e një qelie, por kanë ardhur burgosur nga qeli të tjera, sepse numri i tyre është shumë i madh. Në një qeli në Shqipëri ka 4 ose 6 të burgosur, kryesisht kaq është numri. Nga 4 deri në 6. Pastaj që të rish vetëm ka çikosto. Flasim për të dënuarit, jo për Ilir Metën, se Ilir Metën e mbajnë dhe për qef ata pa lek. Tani, ajo që të shokon, unë po heq normale, personazhet që janë aty nuk e kanë të vështirë, duke pasur parasysh çfarë volëm deri tani të sigurojnë to lehtësira. Legje. Personi që thej që është kërcejn, ulërasin, Ashta Strita Dyli, unë e kam takuar, domethënë kam pasur rastin, ai kishte një smur, mos gaboj, në një spitale private në Tiranë, dhe më qelloi një muaj rreshi ta takoja për ditë aty. Madje kam marrë atë pronarin e spitalit, i thash që kam lodhur kod për Shqipëri, nuk e dije, i thash po të rrihet te kafja jote, edhe të vinin gjithë dynjaja, kush ishte në qarkullim vinte aty. Dhe nuk më ngjan si nga pamja, nuk besoj që ka ndryshuar kaq shumë nga momenti që unë e kam parë, para se të arrestohet, domethënë. Tjetër, video duhet jetë bërë si kohë nga marsi i vitit 2025, sepse atëherë ka ardhur fundi i marsit, atëherë ka ardhur Lulzim Berisha. Në fakt video është e bërë tani për korrektesë, kur drejtonte Lamëllari Ministrinë e Drejtësisë dhe drejtori i burgjeve i cili paradoksalisht e kanë emëruar drejtor të AMP-ja. Imagjinon tani një drejtori i përgjithshëm që në kohën kur drejtonte këtë institucion bëj ky veprim, jo vetëm në këtë rast këtë qelin, por ne i diskutuam në gjitha qelit ose në paraburgime ose institucione tjera, dhe ai është drejtor në AMP, është pak nonsens. Shiko, ti e di shumë mirë që drejtorin e AMP-s e emëron ministri i Brendshëm. Dhe me sa duket zoti Lamëllari, si ministri i Drejtësisë, ka bashkëpunuar mirë me drejtorin e burgjeve dhe ka vendosur se është edhe ai pjesa atyre faturave është emërimi drejt për drejt. Shiko, unë nuk e them dot në këtë moment sepse nuk e di në cilin burg është bërë kjo gjë. Në informacionet që kam është në burgun e Peqinit. Nuk e di me saksi. Një gjë tani, unë e kisha shumë të vështirë ta shpërndaja për ta verifikuar për shkak se qelitë e burgjeve thuajse janë disa njësoj. Dikush më tha që mund të jenë në burgun e Durrësit para se të transferoheshin në për institucionet të burgut Peqinit. Por fakti është që është brenda institucionit të burgut.
Dhe thash Shiko. për efekt përhapjes së lajmit, përhapjes së zhurmës të madhe, sepse vetëm dje publikova faktin e videos që do të kemi një video skandal në rrjetet sociale, nuk e ke idenë tani se sa njeri më ka shkruar në Facebook, në telefon, vetëm pse e thash një ditë përpara që do kem një video skandal për ta transmetuar gjatë emisionit, ku bëj fjalë për burgje, njerëzit pafundësisht të interesuar, njerëz pafundësisht të pyetur, ore mos është njeriu im, të lutem ta evitoni, bla bla bla. Domethënë histori të tilla është shumë e vështirë për t'i dërguar dikujt me verifiku fiks se ku është. Personi që ma ka dërgu në fakt është më thotë që janë në Peqin, por se si dhe kush është pak e vështirë, ndoshta pas këtij transmetimi njerëzit do fillen të identifikojnë edhe këto personazhet e tjerë për rreth Lulzim Berishës dhe njëri nga ato më sa e shoh, nuk e di tani ti e dallon ndoshta më mirë se edhe me sportin e ke mbulu, nuk e di si duket ish presidenti i klubit Korabi, Femim Mziu, i cili ka patur edhe incident para disa ditësh. Besoj që kjo do të jetë video më e vjetër. Shiko, nga aq sa pa shumë, pra me një shikim të shpejt, personazhet që janë aty janë kryesisht të zonës Durrësit. Pra janë personazhe të zonës Durrësit. Sigurisht që Berisha një pjesë të mirë të jetës vetë ka kaluar për burgje dhe nuk e ka të vështirë që ai të ketë njohje, të ketë aleanca, sepse është një personazh me goxha historik brenda burgjeve. Gjithë ata të tjerë që shoh, se duket dhe pozicioni që ai ka, por gjithë ata të tjerë, thash, nuk më ngjan personi si Astrid Avdyli, sepse me sa di unë dhe ata marrëdhëniet mes tyre nuk është se i kanë pasur kaq të afërta, por me sa shoh aty janë nga kjo zonë Durrës-Shijak dhe janë përgjithsisht si them o të njëjtit grup ose kryesisht aleat të tyre. Ajo që më skandalizon në atë rast nuk është fakti pse të burgosurit, se aty shoh që janë të paktën ja 4-5 celularë. Me ato tarifat që dam ne, se çfarë bën. Pra, përveç ata Lulzim Berisha me telefon në dorë. Përveç ata janë me celular. Dhe bukura është që tjetri flet në video call me persona të tjerë. Është live. Dhe përveç se janë me celular, janë duke konsumuar alkool, shoh veprimet e dikujt tjetër që më duket sikur sapo ka konsumuar lëndë narkotike, po nuk e shoh të gjë dhe nuk mund ta them dot. Flas nga veprimi. Konstatoj edhe unë tani është ai në krah të Lulzim Berishës në krah. Po, unë uroj që duket tipike sjellja e tij është sikur por pas konsumimit lëndësh narkotike. Shiko, unë uroj se i pjesë e mirë e këtyre të dënuarve kur hyn burg bën dhe besimtar, musliman. Unë uroj të duke pirë lëng mollë aty, po nga hareja që kanë nuk më duket shumë. Gjithsesi, për mua skandali aty nuk është pse të dënuarit kanë to lloj mjetesh në përdorim. Si është e mundur që të deportojnë në një institucion të sigurisë lartë kaq shumë pajisje elektronike dhe Android të mëdhej, jo të vegjël. Por janë fjalës fundit se shoh është iPhone 16 që mos gaboj, po është iPhone, unë se jam në njohës i mirë i tyre, po me aq sa kam parë, po duket edhe është ai modeli Pro Maxi i madh. Pra, mua nuk mund po ta them edhe herë, koha si kohë është nga marsi, fundi marsit të 2025, sepse në atë kohë ka ardhur Lulzim Berisha, kur periudha kur mund të jetë bërë video, duket që është periudhë o fund vjeshtë o dimër, se shoh nga veshjet e Lulzim Berishës, është i veshur trash. Bluz, po këta të tjerët janë pa bluz tani, kështu që nuk më jep shumë ajo forma e faktit që janë. Ata të tjerët janë pa bluz, janë në efektin e lëngut mollës. Janë nxehur, domethënë. Lëngu i mollës dhe ajo muzika në sfond. Jo, edhe ai sheqeri i pudër që u hidhet sipër atyre llokumeve të sjellin në qef, kështu që mund të jetë dhe ky element. Plus janë në moshë më të re. Pra, kjo është periudha ku mund të jetë realizuar kjo. Sigurisht thash, kjo është për mua skandali aty. Si është e mundur që është çar sistemi i sigurisë dhe atyre u zhdon një mundësi ne folëm që këto gjëra ekzistojnë, ja ku kemi shembull të radhës. Tani çdo i dënuar apo çdo i burgosur do t'i ketë to lehtësira, patjetër. Po ju dha mundësia, po e çau sistemin, ai do t'i ketë këto. Biles mundësisht aty të kishte to futbolli, vizatoni një port në mur e gjuani edhe penallti aty brenda. Edhe gjuani edhe penallti aty brenda.
Por skandaloze është si kanë mundur ata, pra, të thyerin sistemin, që sigurisht ata nuk e kanë thyer sistemin. Por kanë gjetur të çarët e sistemit korruptuar dhe kundrejt gjithmonë tarifave, ata kanë fituar to lehtësira që nuk e kanë të burgosurit dhe të dënuarit e tjerë. Dhe sigurisht që ata e gëzojnë këtë status aty. Thashë një herë, përgjegjësia për mua nuk është e Lul Berisha në burg e ka çu jetën. Përgjegjësia është e atij që ka për detyrë të zbatojë ligjin dhe ka përgjegjësi që të mos lejojë që brenda ambienteve të burgut të krijohet një, pra, unë di çfarë mungon aty, Aty janë 13 persona. 4 janë së me paku telefon. pra janë nga Dhe minimalisht dera është e nga hapur. Pra, Po, është aq e hapur janë aq transparent, sa që nuk shqetësohen as nga polici që mund të jetë polici roj i regjimit për t'i pasë kush janë apo Shiko, persona të tjerë që kanë duke gjithë janë ditur, me telefonin duar. duke ditur për masat e dhomave të burgjeve, që unë kam parë se janë e qelive, të i quajta dhoma, po qelive. Thash, në një qeli nuk kam shumë se 6 vetë. Aty janë minimalisht nga 3 ose 4 qeli që janë bashkuar të njëra. Pra aty mungon vetëm në një këngëtar në këta të showbizit që kemi ne, po të kishin dhe një aty brenda që Lavoja pastaj. dhe aty ata të hidhin dhe në lek aty, po e kishin kompletu atë skenën. Plus komunikimi live që kanë ata nga brenda. Tani kur ke telefonin edhe të komunikosh ata se nuk e kanë telefonin aty për të lexuar live. Tani jam munduar ta zmadhoj dhe ta afroj të personat që flasin në telefonin tjetër, të atij personi tjetër. Po. Ajo që më bën përshtypje është një ambient edhe në personat ku flasin është një ambient i zymt, çka më let dyshime që mund të jenë edhe ata persona tjerë nga një burg tjetër i cilët komunikojnë. Mes kolegësh do komunikojnë. Fundja. Por thash, ajo që është për mua është skandalizuese dhe shqetësuese. Dhe besoj që kjo video është e mjaftueshme dhe është një indicie e mjaftueshme për të nisur një hetim urgjent, jo thjesht nga shërbimi kontrolli i brendshëm i burgjeve, por edhe nga prokuroria, për të kuptuar që kur ka ndodhur kjo ngjarje, si janë këto rrethana, si kanë hyrë ato, thash, për mua përgjegjës nuk janë ata që kanë dalë në video. Biles dikush nga ata, nga naiviteti, pa dashur, ka shërbyer si ato filmimet që ka bërë Gjys Agasi. Se dhe Gjysi filmoi veten, ja futi vetes, dhe këta kanë filmuar veten, të se kuptojnë. Pra, po mos ndodhte kjo, ne nuk do kishim një kamerë që ndodhet e brenda. Pra, ne pa dashur, na është bërë një shërbim shumë i madh. Na është dhënë një pamje video çfarë ndodh brenda një burgu të sigurisë lartë. E cila rrëzon të gjithë atë që na thot ministri i drejtësisë, na thot kryeministri, apo na thon ata që kanë për detyrë të menaxhojnë sigurinë në burgjet e këtij vendi. Pra, imagjino tani, po ta shoh Ilir Meta këtë që ndodh aty do përcasi nga inati. Do tani njëri që provon të luajë ping-pong, ndërkohë këta të tjerët janë në këtë gjendje, por gjithmonë duhet jemi për një gjë të qartë. Për mua përgjegjës, sepse të dënuarit janë të dënuar vllai, do të gjejë çdo të qartë të sistemit. Siç ka thënë Gaxhai, për referohen Gazmend Brakës, detyra ime është të arratisem. Detyra juaj është të mëruan. Më pengoni të arratisem. Në rast se kemi të bëjmë me institucione, me staf të përgatitur, të ndërgjegjshëm, të aftë, sigurisht nuk ndodhin situata të tilla. Por unë jam i bindur që kjo skem, kjo shfaqje që ti demonstrove, sigurisht që nuk ka ndodhur sepse ata që kërcejnë atje në video, apo ata që janë brenda me celular, i kanë futur me dhunë ato gjërat brenda. Jo, është sistemi që e mban përgjegjësinë. Kush e ka këtë përgjegjësi, unë besoj që një hetim, që do të nisi, do ta shpjegoj. Kur është bërë, si është bërë, se ka i datë, ti e di që çdo video ka një time code. Po patjetër. Ka një time code. Pra, kjo është me njëherë duhet një hetim i cili duhet të pengojë minimalisht dhe duhet marrë masa për ata që kanë lejuar këtë situatë. Dhe derisa kanë lejuar 4 qeli që të bëjnë një harem aty. Po çfarë ndodh me mira, me 6.000 të burgosur që kemi ne? Po që nga 6.000 të burgosur, diku tek 3.800, mos 4.000 janë të para burgosur. Pra ne në çdo 3 veta 2 kemi të para burgosur, se kemi dënuar, ne mbajmë rekord. Politika tona janë merre plasën në burg, se ma shpjegoi një gjyqtar në Kosovë,
para 2 javësh dhe më tha politika që ndishin juve, politika penale, juve tha i çoni njerëzit në burg, në paraburgim, sepse aty i merr lekët prokurori dhe gjyqtari. Kurse ne tha i nxjerrim jashtë dhe ne vendosim tha garanci pasurore. Ne lekët ja çojmë Republikës së Kosovës, lekët nuk i marrim ne. Edhe kjo tha është një masë e cila tregon që nëse personi ndaj cilit është vendosur masë sigurisë është ndërgjegjshëm, është i pafajshëm, respekton drejtësinë, kjo është një rrethon lehtësuese për të. Dhe ai do qëndroj korrekt, nuk do të iki, nuk do të haratiset, në fundi se do të marrë ato para mbrapsht. Do t'i ruaj paratë. Por tani, të hetosh kaq vite Ilir Metën, et mos i kapësh 100 dark. Dhe të vi Ilir Meta të thotë, ja ku i ke 50.000 euro, më çon në rreshpije. Po të paktën kapi ato 50.000 euro se qyri ke. Kap çat kapësh. Edhe nuk ikën ai, do të rri aty se ku do shkoj. Ora ai ikën, ora aty ti thosh ik nuk tikën, se ata e ka kapur delli tani i vet se un jam nga njëta zonë me të. Në fakt ajo që më bën përshtypje është fakti që janë të pashqetësuar. Nuk ndihen fare në siklet që po filmojnë, po mbajnë telefon në dorë, sepse një njeri që ka frikë se dikush do ja shet telefonin, se është e paligjshme, është deri në 5 vjet burg, po planifikojnë tani të ndryshojnë kodin penal për këtë fakt. Dhe fakti është që aty bëjnë video të rrezi të pashqetësuar, alkool në tavolinë që duket hapur gotat e verës, ai tjetri nxjerr një bidon, personi që mendohet që mund të jetë ish presidenti Korabit, nxjerr një bidon të vogël që mendoj se është raki në ato simbolet e famshme dhe mbush gotën e tij ai me raki me një bidon të vogël të ujit. Apo fakti që komunikojnë me telefon tjetër dhe transmetojnë në çdo kohë, në kohë reale se çfarë po bëjnë në burg. Ndikon edhe tek ajo pjesa tjetër që imagjino se çfarë bëhen në gjitha burgjet, se ne këtë video siguruam, këtë e shfaqëm dhe kjo duket hapur se çfarë bëhet brenda burgjeve. Ka nevojë, kjo është një kampion i mjaftueshëm. Po kjo është ajo që po e shohim ne me sytë tonë se çfarë bëhet. Tani unë se dia që ti e kishe edhe do e nxirje, po pak a shumë ato që unë të thash përpara, ja ku na dokumentuan të gjitha. Dhe kjo është një provë e qartë se çfarë ndodh aty. Ti pyet pse ata janë kaq të sigurt, sepse sigurinë ja u japin ata që e kanë ofruar sigurinë për ta. Pra, ai do të jetë i trembur nëse ata lart, ata që e kontrollojnë, që kontrollojnë dhe kamerat, është me kamerat i brenda, ata që kontrollojnë kamerat, janë duke zbatuar ligjin. Por nëse ata që kontrollojnë kamerat dhe kontrollojnë sigurinë aty brenda, ja u kanë krijuar këtë gjë, gjithmonë kundrejt shpërblimit, atëre ata e kanë blerë sigurinë. Pra, ata janë kaq të sigurt sepse e kanë paguar si frëngur pulën atë siguri dhe prandaj mundohen ta shfrytëzojnë atë mundësi që është dhënë. Thash në burg, kjo që është ofruar atyre nuk ofrohet të gjithëve, edhe nuk të ofrohet për ditë si mundësi. Por ajo që është thelbësore, thash, është sistemi që ne kemi ngritur dhe problematika që ne kemi me institucionet e reedukimit dhe vuajtjes së dënimit. Pra, nëse ne jemi një vend që aspirojmë të shkojmë drejt Bashkimit Evropian, që një nga kushtet që kemi është sigurisht edhe institucionet e vuajtjes së dënimit, që është shumë e rëndësishme për të antarësuar në Bashkimin Evropian. Tani, është fakt, unë kam parë video plot që bëjnë të dënuarit shqiptar nga burgjet angleze. Angleze, greke, pafundësisht, patjetër morë. Po edhe në Shqipëri, sepse propaganda mediatike e burgjeve, Ministrisë Drejtësisë e kësaj qeverie, është që burgjet janë në nivel të lartë të sigurisë, nuk ndodhin gjë tjera. Ne jemi dëshmitar bashkë me ty që shumë personazhe, siç e tha edhe pak më herët, kanë drejtuar grupet kriminale nga brenda burgut, kanë orientuar trafikun e drogës. Por ajo që më përshtypje tani nuk është vetëm fakti që ky Lulzim Berisha, sepse ne dim kush është Lulzim Berisha dhe fuqinë financiare që ka. Personi tjetër që është një shumë i ri në moshë dhe ta shofish në krah, edhe ai ka të njëjtin thuajse telefon me madhësi telefonit madh, Samsung, duhet të jetë ose iPhone dhe flet me lirshëm fare. Pra, nuk është vetëm Lulzim Berisha i cili ka aspektin financiar me përballu këtë, po këta të tjerët. Dgjoj, Luli aty duket më korrekt se s'është as aktiv. Nuk është duke kërcyer në fakt, po. Nuk është as aktiv. Duket që është më korrekt dhe ka një moment që dikush diçka i thot për atë që po flet, dhe ai thot ti ke mos bile se shon dhe një kështu atje batut në fund, po. I bën bip bip në fund fakt. Spoj kthehemi asaj. Pra, ajo që është vërtet shqetësuese është pikërisht kjo që sapo të thosha. Është problemi se ne nuk votojmë për të burgosur.
ne votojmë për ata që i administrojnë burgjet. Për ata që, shise nisëm emisionin, ne nisëm kemi 139 të vdekur për brenda 5 vitesh, dhe në fund përfundojmë te kjo situata tjetër. Pra, nuk ofrojmë shërbim shëndetësor, po ofrojmë, aty të ofrojmë harem. Tjetra, ti e mban mend, edhe në zgjedhjet e fundit, pati denoncime dhe raste, kur nga brenda burgjeve ushtroi presion ndaj kandidatëve në fushatën elektorale. Pra nga brenda burgut merrnin ata jashtë. Dhe gjatë fushatës u krijuan goxha lehtësira të dënuarve të këtij niveli në këmbim të mbështetjes që ata japin ose të lejeve shpërblyese ndaj tyre që ata të jenë në fushatë, të jenë prezent. Pra, në fushate pezullonin gjas me leje, ndërkohë që dilnin për çifin e tyre. Pikërisht. Pra, unë nuk mund të fajsoj sot të dënuarit, kushdo qofshin ata apo të burgosurit, për një përgjegjësi që se kanë ata, kanë çarë sistemin. Pra, ne kemi votuar për ministrin e drejtësisë. Ne kemi votuar për deputetët që hartojnë ligjet dhe që kontrollojnë sistemin e drejtësisë. Ne kemi votuar për ministrin që zgjedh drejtuesit e burgjeve, që zgjedh policinë e burgjeve, që mban në kontroll sistemin. Pra, ne pam sot, ditën e djeshme, deputet që hyri brenda shumë mirë bëri, duhet e kishin bërë më përpara, për të parë kushtet në të cilat mbajti Lemeta. Po këta deputet shkuan dhe për të parë ku qëndronte Ervin Saljani. Si është e mundur që këta nuk i raportuan këto gjëra, nuk u vënë dieni për këto gjëra. Pra, edhe zoti Berisha shkoi vet, pra edhe shefi i opozitës shkoi vet në burgun e nuk po them këta sekretari bashkisë i Athinës e Selaniku si bëjë vonë për burgjetona. Ati duhet thjesht Fredi Beleri. Pra, kjo është një provë e freskët, e cila dëshmon qartësisht në çfarë niveli sigurie dhe si them është një demaskim i qartë i gjithë asaj propagandës që na është bërë deri tani. Pra, ajo që të bie për sy tani është edhe fakti. Është një qerrje maske. Ne e thamë edhe faktin e pjesën tjetër që e përmendëm pak, alkooli, tavolinë, vera duke hapur. Është edhe ky personazh i krah të Lulzim Berishës, i cili fërkon hunët në mënyrë tipike të përdoruesve të drogës. Tani, një gjest të tillë nuk mund të bëj dikush që mund të ketë viroz, themi, sepse ne e dim praktikë se si të bëhet. Dhe kjo më përforcon më shumë faktin që vetëm pak ditë më parë drejtoria e burgjeve njoftoi që në një qeli është gjetur një personazhit lëndë narkotike. Ti e the edhe pak më herët që edhe në burgje çmimet e drogës janë jo në qeli. Gjatë transferimit të tij, pra nga një burg te burgu tjetër që marr me vete u gjet çorape. Imagjino edhe çfarë kujdesi kontrolli ka. Tano ja ke idenë se sa shumë e parave që paguajnë për 1 gram apo 2 gram kështu lëndë narkotike që përdorin, sepse ashashi tashmë nuk është bërë në gjë që bie në sy, të them drejtën. Shiko, për të futur lëndët narkotike më kam parë forma nga më të çuditshme. Deri te dronë. Me topa futbolli, që hidheshin nga jashtë brenda gjatë kohës edhe dilin nga i rim. Me thash duke përdorur dronin dhe duke u çor afër dritarëve. Por sigurisht ki parasysh nëse regjimi i rojeve shikonte dronin, aktivizon bllokuesin e valëve dhe droni bie brenda. Ka ndodhur që ka rënë dhe brenda droni. Pra, ki parasysh një pjesë që dihet që janë përdorues të rregullt e marrin edhe nga familjarët, por pjesa dërmuese kryesisht furnizohet në atë formë që thash unë. Pra, ka linjat posaçme që ofrojnë. Dhe çmimi aty brenda, sigurisht që është minimalisht 50% më i lartë se jashtë. Pra, nëse jashtë një dozë, se shule dhe për masa e dozës, mund të shkoj, pra, ki parasysh, po të bëj një krahasim me kilogramin e shumicës. Nëse 1 kilogram jashtë i kokainës luhatet diku tek 60.000 deri 80.000 euro, aty shkon 120.000. Sepse ka dhe ato kushtet e sigurisë që duhet kaloj. Ka dhe riskun brenda të kapjes, e cila ka kosto. Por, me sa shumë, se unë di që kote e fundit në burgje ka pasi probleme virozash. Kështu që nuk do të përreshtoj mundësin që... Mund t'jenë edhe këto pjesët që thua, që mund t'jenë edhe pjesët që malli nuk po është i mirë dhe pasojat atyre pasoja vdekje fatkeqësisht, sepse për 6 vjet 139 të vdekur dhe të mos ketë një hetim të mirëfillt për të pa shkakun e vdekjes, nuk e jo për 6 vjet.
Shiko, jo për 6 vjet, për 5 vjet. Viti 5 6, po. sepse nuk i kemi 3 muajt e fundit të 2025-s, Po, ke të drejtë. të cilat i kemi zënësuar me 3 muajt e 2026. Pra, realisht janë 5 vjet deri tani. Por vdekshmëria është shumë e lartë. E dëgjova sot mos gaboj, ish avokatën e popullit, e cila thoshte që Shqipëria nuk ishte ka një vdekshmëri shumë të lartë krahasuar me vendet Bashkimit Evropian për 1000 banor, për 100.000 banor. Por krahasuar me sa popull jemi ne, me sa kemi mbetur dhe sa numër të lartë kemi të paraburgosurve kryesisht, se i pjesë e mirë e këtyre që kanë vdekur janë të paraburgosur. Gjë që do të thotë që është pushuar hetimi. Janë mosha shumë të reja të vdekurve. Pra, kjo është i përgjithësia ekonomike. Mbamën, ai lushnjës për 30.000 lekë për dritat vdiq më në Hamburg. Mo të kishte një mas tjetër, do ishte gjallë, do kishte paguar edhe 30.000 lekë. Edhe kamatën në vonesës. Edhe do kujdese për familjen që nuk do të binte po themin aspektin e depresionit ekonomik edhe familja. Ai shumë prej aty, shiko, çdo familje në Shqipëri që ka një të dënuar apo një të burgosur, praktikisht është shkatruar gjithë familja vetëm ai i burgosurit. Sepse gjithë familja do të kthehet në shërbim të tij. Pra do t'i ofrojë ushqim, veshje, çfarë i duhen atij, karta telefoni, pra që për ata që zbatojnë rregullat, pra çdo javë atyre do të duhet të konsumojnë shpenzime orë të tëra, stresi edhe trauma që psojnë, sidomos ata që kanë dhe fëmijë. Unë kam parë fëmijë të vegjël që hynë ato ambiente që ishte shumë e rëndë, që ti qosh në ato ambiente, po s'ke qa bën. Pra, kjo është situata që është krijuar. Gjithsesi, për këtë pjesën e videos, sepse dashur pa dashur, kjo mbulon dhe provon çdo gjë që ne kemi thënë. Uroj që agjencitë e zbatimit ligjit që e kanë detyrim, duke filluar që nga shërbimi i kontrollit brendshëm të burgjeve e deri tek prokuroria e rrethit ku mund të jetë vendosur ky burg, pra prokuroria e shkallës parë, por qoftë edhe spaku nëse gjen element, sepse kemi të bëjmë me zyrtar aty, duhet ta hetojnë në mënyrë shtëruse që të mos ndodhemi sërish në situata që të kthehen në ambientet e burgjeve, të kthehen në të duket sikur aty kemi një shkum apart. Ja, në fakt ajo është, por ideja është që sot e tutje, domethënë që nga momenti i publikimit do ta shohim, ndoshta do dalin edhe emrat e personazheve të tjerë se kush janë në atë, por të them drejtën unë kisha dyshime që personi në fjalë është Astrita Vdula, i njohur i famshëm Kapelia që është nga Shiaku dhe bizneset të cilët vazhdojnë edhe sot e kësaj dite, por do ta shoh në ditët vazhdim për të identifikuar sepse edhe kolegët tanë ndoshta do të nxjerrin emrat e personave kush mund të jenë, apo edhe mund të kemi persona të cilët do vetë deklarohen, sepse realisht Astriti nuk e, shiko, ke një të tretë kjo pjesë Astriti nuk e ndan Kapelen. Po, kanë thënë pseudonimi Kapelia i thoshin në fakt. Po, nuk e po e mbam në videon që kam nxjerrën, kur shkojnë në atë zonën në periferi të Durrësit, po e mbam të para disa viteve, është identike. Dhe kur është arrestuar, ai mund të jetë me pallallon të shkurtra, po Kapelen nuk e ndan. Por në rastin konkret thash, nga aq sa e shoh unë nëpërmjet, sepse unë se kam thash në ekran të gjerë atë, por nga aq sa e shoh unë, vetëm po ka ndryshuar gjatë nga momenti që është arrestuar deri sot, se kaloi një vit, mos gaboj, mbas edhe pak më shumë, dhe çfarë s'bën vaki. Po gjithsesi, nuk ka rëndësi për mua se kush është aty. Për mua ka rëndësi se çfarë po ndodh aty dhe çfarë kanë ata, kushdo që të ishte, do ishin këta, do ishin ca të tjerë. Do ishin ca nga Korça, nga Berati, nga Shkodra, nga Vlora, kushdo që të ishte. Që nuk e përjashtojmë këtë që ndodh në gjitha burgjet në fakt, nga gjithë këto personazhe. Po pikërisht pra. Puna është paragimi, do ketë drejtoria e përgjithshme burgjeve me drejtorin e ri, a do ketë ndonjë ndryshim, sepse të them drejtën tani edhe këto shorat, propaganda që u kapën disa gozhda në përqeli, më duket çik stonane, kupton se tani ne e dim gjithë se çfarë po ndodh aty dhe ti shkon kap gozhda, sigur nuk shkon. Por bullona ishin, po e peca nga ato ishin kështu, ishin vida. Ishin vida. Pra, që një pjesë e mirë e tyre janë për vetëmbrojtje, sepse ata kanë kundërshtar aty. Dhe kur e ndjejnë veten të kërcënuar, ata tentojnë të bëjnë gjëra të tilla. Madje lugë e pirujnë, se ti besoj e di që aty brenda nuk lejohen lugë dhe pirujnë. Ata i kanë plastike, i marrin çdo javë nga jashtë, dhe pjata dhe këto i mbajnë, nuk u lejohen brenda. Pra, vetëm që të mos ndodhin, të mos kthehen në mjete që rrezikojnë jetën
e të burgosëve të tjerë, për shkak të konflikteve që ata kanë. Por po them që me situatën që po shkon vendi, me një numër tjetër të madh bosësh krimi që pritet të ekstradohen nga jashtë dhe që do të jenë në burgjet brenda, me fuqinë monetare që kanë ata, me mjetet logjistike dhe me burimet njerëzore, pra me lidhjet e njohet që kanë ata, do të jetë shumë e vështirë menaxhimi i burgjeve me këto rroga dhe me këtë sistem të gardianëve që kemi ne dhe sistem korrupsioni që ndodhet aty brenda. Uroj që deri tani ne nuk kemi parë, kemi dëgjuar javën e fundit për plasjen në burgun e Reçit, ku dimë burgun e Peqinit, por s'kemi pasur humbje jetësh njerëzore në përplasje direkte. Sepse dhe drejtuesit e burgjeve mundohen që ti zhvendosin, mos i lënë fare. Po pjesëtarët e një grupi ti mbajnë të izoluar në një sektor të caktuar, në një burg të caktuar, por problemi është që tani kanë hyrë kaq shumë grupe këty brenda, sa çike vështirë, nuk ke ku ti çosh, kaq burgje ka Shqipëria. Pra këto janë burgjet e Shqipërisë. Ti s'ke ku i çon më. Kështu që prandaj them që duhet menjëherë të ndryshohet edhe politika dhe strategjia se si administrohen burgjet, se si zbatohet ligji brenda tyre, se si zbatohen rregulloret si për personelin, duke filluar që të rekrutimi dhe për zgjedhjet e tyre, se nuk ta mbrojnë militantët e patronazhistët burgun. Aty do të jesh vigjilent, një moment e humbe, pra ai polici për një moment mund ta humbi, sepse ai është njeri i lirë, ai del për jashtë dhe harron, është me familjarët, por ai i dënuar me burgim përjetshëm, ai pret vetëm një fragment sekundi që jepet mundësia dhe të arratiset dhe të thyej sistemin. Ne me atë që pam në Durrës, ti e pyes si ja futi vrapit ai. Burgosit, ata policët nuk patën mundësinë as si shikonin targën, as targën nuk i pa. Do bënin ato çka. Ideja është tani që pasojat e këtyre telefonave ne I kemi pa në vazhdimsi ndër vite. Duke qenë që komunikojnë nga burgu, ata gjenë mënyrën për të komunikuar dhe dhënë urdhra për të kryer krime, për të ndodhur ngjarje të caktuara. Ka pas historitë pafundësisht që kanë ndodhur edhe me përgjime që janë bërë brenda burgjeve. Pra ky privilegj, po themi në një farë mënyrë që këta e paguajnë, nga ana tjetër sjell pasoja të tjera të cilat deri tani fatkeqësisht nuk po mba përgjegjësi kërkush, qoftë nga drejtoria e burgjeve, qoftë nga ministra, nuk kemi pa ndonjëherë në ministër të jap dorëheqje për një skandal të tillë apo një drejtori I përgjithshëm I burgjeve. Janë munduar ta sfumojnë duke u marrë me ca polic, me ndoshta me ndaj zyrtar të juridik, sepse me gardian të cilët të keq paguar dhe të keq ushqyer dhe të keq veshur, të gjithçka I kanë të keq ata në fakt. Edhe me rrobat e tyre dhe kërkush nuk flet, siç e the edhe vetë ti, rrin 8 orë brenda në burg bashkë me të burgosurit dhe nuk trajtohen as në aspektin psikologjik të rëndesës psikologjike që kanë. Pra, kush do të mbaja? Duhet vini ditë që këta duhet mbaja dikush përgjegjësi? Sepse nuk duket nonsens o burr të dal nesër, se unë jam I sigurt që sot pas transmetimit këtij videos do të bëj njoftim për burgje, do thonë ne po e verifikojmë rastin, nuk ka qenë në kohën tonë, jo po nuk ka ndodhur më, kjo gjëra do humbën. Ore të bollni me këtë historinë m'ia lën përgjegjësinë dikujt. Ore ka përgjegjësi njeri për këtë që po ndodhin, sepse është e njëjta situatë, më thonë edhe në burgun e Fierit, në burgun e Drenovës, në Reçit gjithashtu, pak a shumë në të gjitha institucionet ku ndodhen të dënuar ose të paraburgosur të famshëm, të cilët janë në aspektin financiar të fuqishëm, kuptohet që janë ndoshta kanë buxhet më shumë se ka drejtoria e përgjithshme e burgjeve, po ndodhin gjëra të tilla, duhet të mbajmë dikush përgjegjësi nga këto. Shikon, në një vend normal, patjetër do ndodhte kjo që the ti. Po ne nuk jemi aty, e para. E dyta, patjetër që mbas kësaj do ketë reagim. Po ti ke një avantazh se ti qytetar amerikan vllai për te oqeanit. Unë që jam këtu, duhet kap në një majmali këto ditë sa të qetësohen uja. Po se nuk ka ideja është që sepse situata në fakt dhe ajo është vërtet diskredituese, do të thash diskredituese më tepër për atë që administron. Ne nuk kemi votuar për dënuar, ne kemi votuar për kryeministrin, për deputetët, për ministrin, për këta janë votuar, përgjegjësia për moshat e tyre. Dhe ata janë përgjegjësit kryesor për këtë gjë. Tash unë nuk mund të fajsoj ato të dënuarin se ka çara I sistemin. Vlla, je ti tjetri që do ta ruash dhe e ke marrë përsipër ta bësh këtë gjë dhe duhet ta bësh. Pastaj ajo që the ti, që nga brenda burgjeve janë drejtuar lëvizje të mëdha tonelata të lëndëve narkotike.
aktivitete të tjera, vendosje gjoba, shërbime personash, deri vrasje. Pastaj janë dirigjuar aktivitete trysni për të marrë tendra, për të marrë status investitori, e ku di unë. Tani, vetëm një shtesë këtu. Po. Kam qelluar para disa vitesh, po shkruaja për një personazh të njohur në Shqipëri, i cili është i famshëm, i dënuar me burgim përjetshëm, shqyqyr më në fund, dhe më ka marrë një person në telefon, njeriu i njohur, miq mes nesh, që edhe njeh edhe ti, po nuk dua ti përmend emrin, dhe më tha që të lutem mos shkruaj për filanin, sepse nga burgu po mi mbledh borxhet që mi kanë njerëzit nëpër Shqipëri. E kupton ti? Është bërë zyrë përmbarimi i një dënuar për mbledhje borxhesh me telefon nga burgu. Dgjoj. Pra, për gjithë ato që i the ti është edhe kjo. Po. Unë të dhash disa tarifa që parë, po të japi tarif të fundit që ta mbyll me këtë histori. Që të jetosh mirë në burg, pra paka shumë të kushte që ne pam, kostoja mujore është 4.000 euro. Prafërsisht. 4.000 euro. Që të jetosh në kushtet më minimale, pra të sigurosh ujin e mirë nga jashtë, ushqimin e kudion, kostoja mujore është 500 euro në muaj. Pra, për kushte minimale është kaq, për to lloj kushtes është 4.000 euro. Pra, kupton çfarë volumi ne kemi 6.000 të burgosur dhe paraburgosur. Kemi me kosto nga 500, nga 500 euro në muaj deri në mesatarisht deri në 4.000 se shkon dhe më shumë, po 4.000 po të rriun tek dyshemeja, nuk po shkojnë te tavani. Pra, e kupton se çfarë aty qarkullohet para duket gati sa call centra dhe loret e fatit. Ja, fatkeqësisht. Dhe një njeri dhe që të jetosh aty të kesh kushte, ka kosto. Dhe si do ta sigurosh të koston? Duke dirigjuar nga aty dhe duke krijuar të mira materiale për të siguruar dhe luks vetes që je brenda, por dhe të mbash edhe ushtrinë që ke jashtë dhe familjarët e tu. Janë të gjitha pjesë e një skeme të madhe. Artan Hoxha, faleminderit si gjithmonë, kënaqësi të bisedojmë me ty. Dhe uroj që burgjët marrin masa të penalizojnë, jo vetëm ata që favorizojnë dhe ofrojnë këto telefona, këto shërbime, por edhe vetë këto persona abuzues me shkeljet ligjit, sepse ligji është i qartë që kushdo që shkel ligjin, qoftë edhe brenda në burg, duhet të ndëshkohet, siç ndodhi edhe me rastin e Erion Veliajt, që thanë që ke bërë telefonata nga burgu dhe e bëri nga furgoni, nuk e bëri as brenda burgut. I shoqëruesit të mori telefon e policit, po. Pra, Tano, faleminderit dhe uroj që të ndryshojë diçka nga kjo. Flamur dhe uroj që herë tjetër mos kesh kështu gjëra se na hapë punë. Do shihemi verës. Do shihemi edhe me tjera në fakt, sepse çfarë po ndodh tani është e çuditshme, ndoshta edhe për faktin që un jam për te oqeanit, ka njerëz që denoncojnë histori të jashtëzakonshme, ka njerëz që denoncojnë raste të pafundësisht, dhe që denoncojnë edhe me video të konkrete si kjo e fundit që ne publikuam, që besoj në vazhdim shpresoj mos të kemi, por un vetë dyshim që do vazhdojnë historitë të tilla. Faleminderit dhe suksesën në teshme. Faleminderit tani. The job, oh no, the job. Miq, këtu erdhi fundi këtij epizodi dhe falenderoj Artan Hoxhën për kohën dhe ju falenderoj të gjithë juve që keni bërë subscribe, që komentoni dhe dërgoni pyetje. Ju lutem edhe ju që nuk e keni bërë subscribe kanalin ta bëni për të marrë informacione të plota dhe të ndiqni në YouTube. Episodet tashmë i gjeni edhe në Spotify, Apple Store dhe në gjithë platformat online me Mashqip me Flamur Vezajn. Mos harroni gjithashtu të lexoni mashqip.com për lajmet e fundit nga SBA, Shqipëria, Kosova dhe diaspora. Deri në episodin e radhës, mirëmbëjtje dhe faleminderit.